Sigurisht që keni kuptuar ndoshta nga emrat e të ftuarve të mi që sot do të flasim për ekonominë. Le të shohim materialin për të kuptuar këndvështrimin që kemi zgjedhur. Në Shqipëri flitet prej vitesh për një anomali në sektorin e ndërtimit, por pavarësisht paralajmërimeve, çmimet e apartamenteve në Tiranë dhe zonat bregdetare të vendit vijojnë rritjen. Edhe pse tregu ka dhënë shenje të ngadalësimit të shitjes, sëri shifrat mbeten të larta. Në kryeqytet, apartamentet janë shtrenjtuar nga 5 deri në 31% varësisht zonave. Pas Kuqani mbetet zona më e lirë në Tiranë, ku 1 metër katror llogaritet në shifrën e 900 eurove, ndërsa në zonën e ish-bllokut shitjet për metër katror ngjiten në mbi 3500 euro. Edhe Bregdeti ka përjetuar rritje të çmimeve. Në jug të vendit, çmimi i apartamenteve nis nga 3000 euro për metër katror, ndërsa në rezortet e reja kushton edhe 1000 euro më shumë. Golemi mbetet zona bregdetare ku mund të blihet më lirë, me çmime maksimale për apartament që arrin në 1500 euro për metër katror. E teksa çmimet për banesa vijojnë rritjen, kjo nuk po shoqërohet me një rritje domethënëse të ardhurave për shqiptarët. Ndaj pyetja që shtrohet prej vitesh, përse kush po i blen apartamentet në Shqipëri? Atëherë, përpara se të fillojmë bisedën në studio, dua të shohim disa tabela. Shohim të parën, e që flet për çmimet e apartamenteve në Tiranë. Po, faleminderit regjia. Do të shikoni aty në mënyrë të renditur, sigurisht nuk do doja të lexoja të gjitha tani, por disa prej tyre, ndoshta për të parë si referencë, më pas mund t'i shohim edhe një nga një. Do të shikojmë këtu ndryshimin e çmimeve në një vit 2023-2024. Do të shikoni ndryshimin në vlerë, në euro dhe në përqindje gjithashtu. Për shembull, unaza e vogël në 2003-shin ka qenë 2000 euro për metër katror. 2004-ën 2100 deri 2300. Ndryshimi në euro është 100 deri 300 euro për metër katror, ndryshimi në përqindje 5 deri 15. Komuna e Parisit 2100-2300. 2024, 2300-2500. Ndryshimi është me 200 euro për metër katror dhe ndryshimi në përqindje 9%. Ish bloku mbetet 3500 në 2 vitet. Rruga e Kokonozëve 1300 euro për metër katror në 2023-shin. 1300-1500 në 2024-ën. Kino studio, po mundohem të marr disa prej referencave. Kino studio 1300 euro për metër katror në 2023-shin, në 2024-ën 1500, 200 euro është ndryshimi, 15% është rritja. Presku 800 deri 900, 1000 në 2024-ën, 200 deri 300 euro rritja, 12 deri 25% ka qenë ndryshimi. Shohim pak edhe kullat, më pas mund të shohim edhe një nga një zonat. Book building 5000 euro për metër katror, 4200 deri në 5500 në rishitje, 10% është ndryshimi. Rainbow Center, 5000 euro për metër katror kanë përfunduar shitjet në 2024, pra nuk kemi referencë. Exposita Building, 3500 euro për metër katror, në 2024 ka qenë mbi 3500, por nuk ka referencë. West Residence, 4000 euro për metër katror, 4800 euro për metër katror në 2024, 20% është ndryshimi. Është një tabelë marrë nga monitorit të cilët kanë bërë një sondazh në Tiranë. Shohim pak edhe çmimet e Bregdetit, shohim çmimet e zonave bregdetare turistike. Në vitin e parë në Bregdetin e Jugut çmimi i apartamenteve nis nga 3000 euro për metër katror për shembull. Në resorte si në Palasor i Kum Saran, çmimi maksimal i shitjes apartamenteve arriti në 4000 euro për metër katror. Në vitin e parë në Lungomarit çmimi është 3500 euro për metër katror. Në Golem çmimi maksimal i shitjes arriti 1500 euro për metër katror. Në Gjeneralizit vlerat variojnë 2400 deri 3300 euro për metër katror. Në Shkëmbin e Kavajës çmimet maksimale arritin 1800 euro për metër katror. Në Sarand apartamentet e ndërtuara para 10 vitesh janë 1500 euro për metër katror. Në ndërtimet e reja 500 deri 1000 metra larg detit çmimet janë nga 2200 deri në 2500 euro për metër katror. Në apartamentet e reja në breg të detit çmimet nisin nga 3000 euro për metër katror. Pra, nga dhënat e marra nga agjencitë gjatë vitit 2024, shohim se në shumicën e zonave të Tiranës kemi sërish rritje të çmimeve të apartamenteve, por jo aq të madhe sa 3 vitet e fundit. Gjithsesi, po mbetet një rritje. Ka nga ato zyra që interpretojnë edhe si fillimin e stopimit
të rritjes. Ndërkohë që në Bregdet, siç e patë, rritja vazhdon me 30 deri në 40%. Pyetja bazë është çfarë po ndodh? Sigurisht. Telit, fillojmë bashkë. Më pa fillojmë. Mund vendosim para të tabelën të lutem të përqindjes së rritjeve, sepse ajo aty tregon. Tiranë apo Bregdet? Në Tiranë. Në Tiranë, okay. Se Tirana është ajo zona ku ndërtohet edhe më shumë, edhe me intensitet edhe më të lartë. Po të shikoni, këtu ka një rritje për 5-10-15%, përveç në zonë e caktuar e cila shkon 31%, e cila është zonë jashtë, le të themi, unazës të madhe të Tiranës. Shikoj, kështu këtu si fillon që ka filluar një stopim i rritjes së çmimeve. Gjë që tregon realisht dy aspekte. Mund të jetë ngopje e tregut, por mund të jetë edhe pamundësi financiare për të blerë më. Pse e them të gjë? E them të gjë sepse çmimet e referencës në Tiranë, Bashkinë e Tiranës, në korrik të vitit 2023, u rritën më afërsisht 53%. Ka një kosto një ndërtues që ndërton. Është 12% që duhet të paguaj direkt praktikisht. Është 8% që taksës infrastrukturës, është 3% që taksës për strehimin, ato mund të negociojë që ta paguaj edhe gjatë fazës dhe tjepo fazës përfunditare kërë e dërzon, në rrasë nuk bë negociat për shkëmbim, është dhe 1% që taksës bashkake. Dhe duke qënë se ti ke një rritje, pre afërstisht, 53% të referencave, nga 15% dhe mos nga bojnë në 75-80% në vërqit e zonave, po 53% është mesatarja, praktikisht i bje që paktën 6% është prej efektit, pra nga 2, paguajnë 12% taksim, bi çmimin e referencës paguajnë ndërtusi, gjusë pa saj praktikisht 6% që saj është vetëm si efekt i rritjes së referencës. Dhe po të shohësh ti ke zona që arritur edhe më pak se 6%. Kjo tregon që po mos ishte arritur referenca nga ana e qeverisë, pra taksimi që merr pushteti vendor, nga si konkret Bashkia e Tiranës, që merr në përqindje të çmimit të referencës në shitje, ne do kishim duar të kishim edhe zona që më zhvilluar dhe ulje të pakët, ka 1% nga 2% të çmimit të shitjes. Kjo çfarë tregon? Kjo tregon që në Tiranë është bërë një baterdi ndërtimesh. Dhe problematika ka madhe që vazhdo të bëhet baterdia ndërtimeve. Ashtu si që anonqua dhe dje, ashtu si që anonqua dhe në datë 9-7 të këti muaj në këshillin bashkiak Tiranës, ku gjuaj projekt të revitalizimit, stadiumit Dinamo, jap rrugën ndërtimit të 4 kullave të reja në gjurëmën që ndodhet sot stadiumit Dinamo, Selmas Tërmasi, dhe vjetra, qindra lejet që janë vazhdojnë dhe të jepen, edhe sot që flasim neve, nga anë e KKT-s dhe nga anë e bashkisë tërë. Okej, më duhet të stopoj dhe e vazhdojmë diskutimin. Jo, pyetja që kam është kjo. Po të shohësh të shifra, mund të kemi... Po të shohësh të shifra dhe shikon që vazhdojnë janë rritja akoma, 15% nuk janë pak. Pa tjetër, mësëpse kostot, ndërtusit do t'i karkojnë në shpim. Po nuk besoj se... Po nuk besoj se në bajnë kod, ka shqitje. Ndërtus, pa tjetër që ka shqitje. Dhe të kalim fazën tjetër, pra tash janë dy pika. Të mos harrojmë, është të stopuar rritja e çmimeve, mund të themi, edhe pse është pra vazhdon rritja, por nuk është rritur me 30%. Patjetër është ulur ritmi. Pra tash janë dy aspekte. Njëri është aspekti tash nga ana e ndërtuesit, ai që është shet. Aspekti tjetër është nga ana e blerësit. Kush po blen sot në Tiranë? Po ta shohësh ata që blen sot në Tiranë, ata që kanë blerë këto vite në fund, apo të njëjtët individ, po të njëjtë grup njerëzish në Tiranë. Nuk blen asun, nuk blen as fatosin, nuk blen as ka prave kështu më radhë. Blen ata që kanë blerë sot 10-15 apartamente të kaluar, blen ata të cilët qarkullojnë parat, ku dhe sipas raporteve të fundit të institucioneve ndërkombëtare, ta pothuajse 80% e sektorit të ndërtimit sot financohet në blerjen e tyre nga parat që nuk vijnë nga sektori bankar. Po të marrësh të dhënat që jep Banka e Shqipërisë për kreditimin e sektorit pra për blerjen e imobiliareve, është 5 herë më ulët se sa vlera e referencës në shitje të atyre imobiliareve që kemi sot konkretisht në Tiranë. Pra në çdo, e thonë ndryshe për qytetarët, në çdo 5 shtëpia që blihen sot, vetëm njëra prej tyre kalon në sistemin bankar me kredi. Pjesa tjetër nga burime që nuk dihen, dhe dy janë variantet. O janë para miliarda euro që shqiptarët i paskan majt poshtë Elsnikut dhe poshtë Dyshekut, që nuk është ky realiteti, ose në anën tjetër, vazhdon fluksi i madh i parave, si burime dhe brendshët krimit, që vijnë nga krimi, nga korrupsioni, nga droga këtu me radhë, dhe njëkohësisht edhe fluksi i madh parash që vijnë nga jashtë territorit të Shqipërisë, nga vende të tjera, nga individë që kryen aktivitete antiligjore në vende të tjera. Okay. Dhe ky fenomen ka vazhduar prej vitesh tashmë, sepse ne kemi raportin që vitit 2021, që thoshte në 2016-2019 në Tiranë janë pastruar vetëm sektorin ndërtimit 1.6 miliardë. Pra ju thoni, jo vetëm në ndërtim pastrohen para, po dhe blerja e këtyre apartamenteve pastron para. Patjetër, shikoj sektori ndërtimit me këto çmime rritje që ka pasur, ata që kanë pastrimi para së vetvete duhet të ketë një kosto. Pra ti ke për pastruar 100 euro,
realisht për një futur sektori bankar do të gjeni 80, 85, 50, 20 euro, do t'i marrin ata që do ndihmojnë ty në pastrimin e parave. Në sektorin ndërtimit po ndodhe kundërta, ata që pastrojnë parat, edhe po fitojnë madje. Sepse aq me ritmet të larta ka ndryshuar çmimet e apartamenteve dhe mobiliareve, sidomos në Tiranë, edhe në Bregdet tashmë. Se po flasim për Bregdetin 2500-3000 euro, gjëra pa imagjinueshme. Çmimet që janë para 3-4 vitesh ishin 3 shifrore, 600, 700, 800 euro. Sot po flasim më të ulët 1500 euro në zonën e Golemit, në rreshtin e 7 Golemit, jo rreshtin e parë apo dytë. Dhe shkon deri 3000 apo 3500 apo 4000 në zonat që janë të preferuara, në zona turistike apo në ato që është jugu i Shqipërisë, zona Dërmiut, Palasës e pjesës poshtme. Tregu thot, përderisa kërkesë, ka kërkesë zotri? Po prapo tregu ka pas tregu ka pas edhe Kolumbia. Para kishte edhe Skobarin Kolumbi. Të blidhte gjithë shteti kolumbez. Të blidhte pra paratë krimit, drogës dhe korrupsionit janë pafund. Ja parat që ja marrin qytetarëve dhe që qëllojnë fondat ndryshme. Pra ju po thoni që këto shtëpi blie nga ky kontingjent. Absolutisht po, po të shikoni edhe vetë shifrat e instatit, edhe krepa këtu, 90% e popullatës shqiptare, di me sa jeton sot, 90% e familjeve, me 800-850 euro në muaj, ka që kam buxhetin. Ta shikur shikon të tabelin e shqit e blereve pësaj, të atyre çmimeve që janë, të e kuptoni që një familje sot, sikur mos haj buk, sikur mos vishet, mos paguaj për ilaçe, mos paguaj për energji. Pra ju po thoni dhe pastaj shifrat duhen pari, por thoni që të gjitha këto apartamente me këto shpime blihen nga 10% e shqiptarëve. Më pak se 10% e shqiptarëve, 2-3% e shqiptarëve. Po nga sa blihen këta secili nga i kull? Po patjetër, po shikoni edhe sot, edhe përqindjen, edhe po shikoni këtu në zyrat notariale, e përsëritur. Ja se kemi agjencitë këtu, do të pse me agjencitë. Ja po një tip grup njerëzish, të cilët blejnë këto. Kjo është e vërteta. Sot shifte tre nuk. Kjo është e vërteta, më fal të çoli. Sot ekonomisti nuk blen dot, sot inxhinieri me rrogë mesatare. Biria, kjo është vërteta? Unë do të njëti grup njerëzish. Do të referohem kjo vërtimi, njerëz e pari. Do të referohem. Është njëti grup njerëzish që blen? Jo, do të referohem vërtimit fundit të Bankës së Shqipërisë që thotë 53% e tregut të ndërmjet të real estate, po themi në Shqipëri, ishe fuqizuar nga kredie bankare në 65% të këtyre rasteve. Tirana. Në 65% të këtyre rasteve, 65% të këtyre rasteve, 65% të këtyre rasteve, 65% të jetët njerës, vinë të jetët njerës këtë ty, apo jo, se dua të impresionit të terenit, pas taj statistika. Do të argumentoj gjithmonë situatën makro. Përshkak të roli që kam, nuk mund të flasë specifikisht për një zyra, për disa zyra. Varet nga pyetja që ju bëj, do shkojmë tek makro. Do shkojmë tek makro. Në nuk e kuptojmë do të nëse nuk kemi makro. Mirë, atëherë, nëse nuk do vëm në mikro. Pa thonë në mikro. Kur ju punoni për ditë në terren me klientët tuaj, janë gjithmonë të njëjtët apo janë të ndryshëm? Jo, nuk janë të njëjtët. Unë pashit me respekt shumë madh për zotërinë që është njohë si mirë i tregut normalisht edhe i situatës financiare në Republikën e Shqipërisë. Neve kemi klientë të shumë llojshëm tashmë, por mos harrojmë sepse një ndër klientët kryesorë tashmë janë të huajt, të cilën qoftë sa të arrijnë të fusin parat në rrugë të ndryshme nga shteti i vet, edhe i bie me bankë, kjo nuk është faj as i shtetit ton, as i real estate, as i supermarketeve. Unë do të jam vetëm një shembull para një jave në një takim pa dashbaj reklam. Sa përqind e imobiliarëve të shitur në Tiranë? Sepse u zhut tani, unë duhet bëjmë se sa u shqit librasht në Kukus apo Poliçan. Normal. Tu për parat pastrohen në Tiran dhe në Bregdet, në zonat e preferuar e Bregdetit. Në zonat e tjera pasaj, vazhdo në dërtimi normal. Po, ta që... Tashti, në zonat okay. preferuar e Bregdetit, ku është 3-4.000 euro, dhe në Tiran cila ka shku 3.000 euro, 4.000 euro të eronare, apo ka shku 1.500 euro në linës të dajtit, ku para 5 vitesh të ajepshit të luteshin për ta marrë 500 euro, para 5 vitesh. Sot, me 1.500 ti nuk gjenë, në këto zona të lutem, unë thash 2-3% e popullatës i thon 30.000 apo 40.000 persona. Unë nuk e di tani se juve të tregtoni 30-40.000 apartamente. Po jo, do të jap. Ta marr njëherë marrit. Njëherë njëta tjetër tjetër. Por do të jap një sharrim shumë të saktë për publikun. Do të jap sharrim. Një agjenci, nuk po punojmë me të. Unë jam një kompani ku jam në treg. Është njëri që operon në treg. Po, jam një osimir i tregut rrobik Shqipërisë. Kam e një eksperiencë nga shtetet bashkuara, kam marrëdhënie gogja të mira, sepse jam edhe ishte me nusi biznesit diasporës. Nuk jemi në CV, jemi për qështje. Shumë e drejt, po që ti thamë se sa jam njohë si tregu. Jemi për qështje, pra i njëti kontingent, jo, i njëti profil. Absolut, jo, nuk është i njëti, ne kemi kontingent. Për shemun, ne kemi intelektual,
mësuesi kanë marrë ju edini është miratuar dhe kredia but 0 për profesorët, mësuesit, për policinë, për gjithë këta. Po tani kur është bërë kjo? Po jo tani ka një vit, po vazhdo. Ka një vit. Sot kemi pas një klient të tillë në zyrë ku është i gatshëm për të marrë një apartament. Po më ka dalë KMA. Po dhe kështu. Të lutem tani, kjo ka një vit si projekt. Zbatimi ka filluar dhe janë un tha kam rreth 7 muaj që kam paratë akomoduara pra të kaluara në bankë dhe jam duke prit për gjetë apartamentin e duhur që duan. Ka një mësues tjetër kush ka? Po. Mësues ku e kanë ardhur? Në përqindje të totale. Ignoruar. Në Shqipëri nuk blejnë vetëm te pasurit. Në Shqipëri shfrytëzojnë xhepat dhe blejnë edhe te varfrit. Ti mund të thuash si blejnë varfrit. Po. Ideja e pasi se një prone e shpirtërore në Shqipëri, unë kam thënë në shumë studi vazhdoj të ata mbrojnë me fanatizm këte. Pse? Sepse çdo kush që ka punu jashtë, është foleja Shqipëria të gjithë miqtëmi që janë jashtë kanë nga një shtëpi këtu. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Australi, në Kanada. Pra emigrantët dhe të huaj. Po njësë raport e Bankës Shqipërisë në 27% janë të huaj. Po, nga vërtimi po, po janë, nuk janë pak. Nuk janë pak. 65% shumë profesional. 65% e tregu nëse krasojnë. Nuk ja kaloj gjithë kolegë dhe linkur. Nëse krasojnë transakcionet, po themi, kontratat e shqiblerjes nga SHK-ja 20.000 në 2023-shin për Tiranën me 35.600, nëse se jam gabim, me gjithë Shqipërinë, për kuptojmë që... Po, në më do të kuptojmë që dikut e 65% e tregu të është në Tiranë, pjesa tjetër ndodhë jashtë Tiranës. Kështë që duhet të konsiderojmë të gjithë Shqipërinë, duhet të shikojmë... Në talë, nuk i regullat pa tjetër që ka Tirana, sepse ka pasur edhe bumi më të lartë të zhvillimit, por vrotimi i fundit i Bankës Shqipërisë, po edhe realiteti, tereni tregon që ka zbritur për shkak se ka fituar në pritje. Pra dhe kështë imobiliarëve në shqitje, ka se Tirana ka pasur territorin e Bashkisë së Tiranës. Se ka pasur zgjerime më. Pra, gjithë të tjerë duke marr bregdeti. Tash në 2024 është bregdeti. Në më po shikojmë në 2024 një pjesë të vëmendjes se merr bregdeti. Tirana dhe bregdeti do jetë. Kështu që dhe ne mendojmë që do jetë akoma më tepër bregdeti me gjithë po. Bregdeti do vazhdoj të kaloj në Tiranë si 100 herë ditë. Si është e mundur që Banka e Shqipërisë thotë un kam dhënë kredi për imobiliare 600-700 milionë euro sektori bankar. Gjatë harkut të kohës 365 ditëve, vitit kaluar. Ku njëkohësisht vlera e tregtuar me referenca, jo me çmimin real të tregut, se referenca zonë bllokut është 2 milion lekë sot. Ndërkohë që çmimi real është 3.350 që nxori dhe jeni këtu. Po të marrim me referenca është 4-5 herë më lart. 2300. Nga vin para? Bllokët ka 2300 deri në 3500. Nga vin para sipas? Po referenca kur bëhet, kur shonte noteri që paguon me referencë, as 2 milion lekë nuk është dhjetra. Nuk e di se personalisht besoj që sektori që unë mbulojt paktën ata që unë kam në shoqat, nuk shko me referenca, shko me vlerë reale. Shumë të drejtë. Me gjithë të shtetarë, ju jeni përfaqësues dhe keni zyra tuja. Nuk po ju sulmoj juve. Nuk pres juve të thonë dhe ashtë shiko se ndë njeri në kontratë e shkoj 100 lekë, por realisht 150. Nuk për kësaj. Ti themi dhe problematika të reale si duhet zhjidhe. Kemi raportin e Bankës Shqipërisë. Dhe duke qënë se bitë 60% e ndërtimeve janë Shqipërisë, janë fokusuar në Tiranë. 2-3, dhe 65-66%. Pra mund të marrë Tiranë si kasus duke folur për gjithë Shqipërinë. Si është të mundi që raportin e Bankës Shqipërisë ta thotë shkoqur, shkruar zezët barë, që pjesa tërmuese e financimit të sektorit ndërtimit, gjithmonë me çmimet e referencës, nuk të kalon kanalet zyrtare të sistemit bankar. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Tani sapo tani sa zyrtim 53% nëpërmjet kanaleve bankare. Shikoj se është teori konspiracion. Jo numra, jo numra transaksion, vlerë transaksioni. Vlerë transaksioni. Se ti mund të shesë shpesh shtëpia nga një dhomë buzhin, dhe mund të shesë shumë një vil, ke shumë të drejtë. Në shtëpi të fshehte 10 shtëpi. Po nuk mund të formalitet në lagje. I gri për banka 15%. Si para është gjysmë për gjysmë. Sa është tregu, sa është tregu sipas. Okej, sa është tregu sot, nëse themi që ka pasur 9% rritje tremujori i parë 2024 në krahasim me 2023-shin, 360 milion, le të themi që e tremujori 2 di 2024 do të jetë i tërë, i njëjti, nuk do të ketë pra, rritje fare për disa... Rritja ishe si 360 milion? Jo, rritja ishe 9% mesatari sot, si pas instatit, tremujori pare 2024, po cilësoj statin, pa, si burim, ishe 360 milion. Unë po them edhe tremujori 2 di 2024, për një problematika që ka bëjmë e riblerësimi, shdo gjë për këtë tregu, e zëm se është njësoj, do t'jetë 720 milion euro. E zëm. Si pas vërtimit Bankës Shqipërisë ka rritin. Po themi është 720-750. Nga këto, 270 milion euro sot janë kreditime për banesa.
Jo, më fal, që po të korrigjoj, dashur Renat, janë 316 milion euro. Po mund të jetë pjesa që është bashkëngjitur, pjesa nuk është kanë të bëjë surprizë. Ja, duhet të jetë pjesa që fuqizon. Ja, më lëni ta shpjegoj, pra po themi pjesa është disbursuar dhe po të shpjegojmë pjesën. Dhe po ti themi pjesën që bashkëngjitet se kur ti merr një kredi, siç tregon Banka e Shqipërisë, 60% është 270 milionë. Pjesa tjetër i bie që është pjesa e informalitetit që e pjesa që mund të bashkëngjitesh. Po sigurisht. Ajo ai problem që Po të ndjekim, që ishin 84 milion euro, merrte remitanca dhe 500.000 pjesë, arrin të shpjegojnë. Një pjesë arrin të shpjegojnë. Një gjithë debati këtu, që kemi 10 minuta që po dëgjojmë dhe diçka më tepër, është që a janë vetëm 10% të shoqërisë shqiptare të korruptuar dhe të lidhur me krimin apo janë gjithë shqiptarët? Edhe Dori thotë janë vetëm 10% që merren me krim. 2-3%. Në rregull, ndjes. 2-3%. Zotrin përballë thonë që janë të gjithë të korruptuar dhe të gjithë merren me drogë përderisa arrin të blejnë se ne çmimin e shohim. Ndoshta tek i dëgjoj kur. Jo, të lutem, po mos më dhën zoti mendja, mos më ndëprit më. Po mirë, pra mi, po mos më ndëprit. Nuk mund të vësh në gojën tënde fjalë që kam thënë. Po thash çfarë po thon, çfarë kuptimi ka thash. Mirë, dakord. Edhe një herë, nuk thash the, se s'ka nevoj për interpretimin tim të rishikusi. E dëgjon vetë. Interpretimi im është mbi atë që kuptimin e asaj që ju thatë. Ju thatë që të gjithë shqiptarët blekan me nga 3.000, me nga 2.000, me nga 3.000, ku di unë 5.000 metër, euro metri katror. Në këtë kuptim, kur shqiptarët të lutem mos më ndëprit më zotërisë, të ndëpreva. Nuk të ndëpreva, mos më ndëprit më. Pra, gjithë debati këtu e dashureni është... Me volumë. Zotëria thotë, kemi vetëm 2-3% të korruptuar që arrinë të blejnë gjithë të volumë, që janë 10 milion vetëm metrë katror vetëm në Tiranë. Kurse zotërinë thonë që shikoj, jemi gjithë korruptuar dhe gjithë merim me drogë, se po su morim me drogë dhe me korupcion, nuk ka asnjë mundësi. Kështë situatë në sërë, që është ke ponë? Sa përqin jemi? Jo, këtë nuk dita them, prandaj dhe nuk hyra. Hyra për t'i dhënë një ndarje bisedës, sepse neve po flasim për gjëra që në kuptimin tim nuk është se ka në një rëndësi të madhe. Një minutë, ja ta mbaroj profesor, se s'do as të pritet sot. Tregu i pasurive të paluajtshme sot, për tyr pagës në ekonomi duke kërkuar ndjes ekonomisëve, është 3 miliardë euro. Investimit në ndërtimtari të re. Ku përfshihen patjetër dhe hotelet, jo vetëm për banesë. Në vit. Në vit. Kurse, si pas statistikave, Banka e Shqipërisë jep vetëm 400 milion euro në vit, dhe në gjithë totalin e këti 10 milion metrë katëror që unë fola, jep 1.8, ka dhënë kredi për banesë, 1.8 miliard euro. Mjafton të bësh me regull treshi, që në klasë 6 të kupton që këtu jemi në kufit e parave të cilat as hynë as dalin nga banka. Janë para që s'kan lidhje fare me bankën dhe është e kuptushme që vinë o nga që në çdo rast vinë nga krimi organizuar, qoftë ai krimi organizuar në sektorin publik, pra qeveria, apo dhe ai sektorit privat ku unë dyshoj, sepse e thamë, gjithë tregu ishte 1.5 miliard në vit, po këto janë shifra zyrtare, që unë besoj që janë 30 ose 20% më tepër, pra gjithë tregu i transakcioneve në mesatare gjithmonë, duke e që 2023-in, pra 2022 e para, është 1.5 miliard euro në vit. Tani, ne dim që vetëm kontrolli lartë i shtetit në thotë që vetëm në ato tenderat që bëjnë jo në gjërat të tjera, qeveria vjedh 1.2 miliard. Por është e kotë që ne diskutojmë kush është më i korruptuar se kush dhe sa përqind e Shqipërisë është e korruptuar. Këtu kemi një fluck aq të madhe ku paratë e korrupsionit përgjithsisht, por edhe të krimit, patjetër që mund të ketë edhe un kam njohur vetë personalisht një djalë të ri, më shuru në kafe dhe ai më tha që kur më pa në disa emisione që un flas për këtë temë, më tha që ai kishte 80, e kam thënë në një emision tjetër kam përshtypjen 88 apartamente, një djalë i ri. Un sigurisht nuk është se pyeta për moshën, por një djalë i ri, ja të themi 30, 40 vjeç. Pra, është e kuptueshme që, por çka janë ato 88 apartamente? Janë 1 milion, 10 milion euro, nuk është se është një shumë e madhe. Këta 10 milion euro i kanë një kilometër rrugë mbi vlerë të
të nderuar. Pra, duhet ta shohim gjërën tek dëmi që jep. Jo tek kush, nëse ne edhe pas 10 vjetës, se kjo është një temë që ka nisur para 10 vjetës, vazhdojmë diskutojmë që a kanë mundësi shqiptarët në shtresë mesme ku unë e konsideroj veten, të blenë një shtëpi, jo, nuk ka mundësi ta blenë një shtëpi, po nuk futet disa para. Me kredi, jo që ai ka mund parat, ose një shtresë mesme, ai ka 100 apo 150 mijë euro për një apartament minimal në shtëpi apo jo, s'bëhet fjalë, ose në bankë të vetat, kur? Por edhe me kredi e ka pamundur, se u zunë në gojë dhe për ta mbyllur këtu, u zunë në gojë ajo e kredisë së lehtësuar me 0%. Do të kuptojmë që nuk ka lidhje fare, do të kuptojmë që një pedagog si unë për shembull, nuk është puna as jo 0 tjetër, po edhe minus, që të pagosh principalin për 200.000 euro të bie 1.000 ca euro në muaj. Vështirë të gjendet një pedagog, edhe skulptoria ai, vështirë të gjendet pedagog me 1.500 euro për versa aty elitarve, ai profesor doktor i rall. Vetëm 3 minuta. Së pari, 2 shumë. Okej. Atëherë së pari duhet të garantoj çdo transaksion bankar në Republikë Shqipërisë i cili banka nuk pranon asnjë lloj negocimi pa deklaruar vlerën e plotë të kalimit të pronës nga shitësi tek blerësi apo blerësi tek shitësi tek notari apo referenca. Po jo, nuk mund të bësh referencë kur ka devianca mbi 3%. Nuk mundesh të bësh referencë. Në qoftë se një apartament shitet 140.000 euro, automatikisht banka ja duhet të deklaruar 140.000 130% kapitalin, pra garanti që quhet kolaterali i garancisë, dhe është i detyruar që ta deklarojë 140.000 të paguaj taksat dhe të bëjë transaksion. Tregon realitetin, se ligjet e rregullave kemi shumë mirë. Jo, më realitet. Po nuk ti pranë bankat e bën këtë papërë, që realiteti shkruan në ligje dhe në VKM dhe në udhëzime. Është ajo pra për kombë realitetin, pra është shkruar atje. Për kombë realitetin dhe për bën Shqipërisë, kur Shqipëria është vendi i ligjshmërisë. Jo, ndëruar. Tu zbim dakord. Bankat janë ligjshmëri sepse banka nuk është politike, banka është komercialiste. Ka thotë Manivali, ka thotë FMN, ka thotë Banka Botërore. Banka është komercialiste. Sektori ndërtimit në Shqipëri vjen financohet nga burime antiligjore, jashtë ligjit. Jo, i ndërruar, banka është komercialiste. Ti po më thu sot mu për herë parë, era parë që dëgjoj, se nuk ka përvajsus PS-ja, ta pranoj në studio, që nuk ka parat pista që vjen se dojnë në dimi. Ne nuk i kishe kërë njësën para ca ditë është da, e kemi problemat pista, dhe unë nuk i di se ku janë të parat pista për njëri sa. Vjen sot një zyrtar për të marrë një shtëpi sot në kompanin Bilion, ku e punoj dhe thot, kam 20% do marr kredi, apartamenti mund të jetë 110.000 euro, s'po thamë shmime eksakt, dhe është i detyruar këtë transakcion të deklaroj një mëni, jo me referencë, nuk mund në të bangat futet me referencë. Talanta, duhet t'japi shpjegim një minut në lidhe pse këto çmime. Mos të harrojmë sepse... Tu janë, tu jemi, atë pse këto çmime. Do doja që teknicizmat... Jo teknik, po të thamë të rejtë. Qëndrojmë që nga kujtojnë të leshikusit dhe jo thjesht bëjt debat një jetin. Jo në të dalë, të klasë drejt si një ekspert imobiliar Republikë Shqipërisë. Se pari, mos harroni sepse një pjesë apartamente kur janë ble, kur janë investua dhe kur janë rekonstruktua kanë qenë me 127.5 euro me lekun shqiptar. 1270.5 lek. Sot një euro kje me 99 lek në tregun shqiptar. Dhe në qose një person, nga 55.000 euro, nuk ka 55 milion lek, ku kemi 66 milion lek të vjetra, dhe kemi 19 milion mangut në kapitalin që e ka investu këj person dhe të tërë të të rrisit frëj, ata që shuat thesari euros për të akumulue fondet e vetat të cilat ka investua, që ose kuptomi. Besoj për qenë sa më qartë. Vlerësimi i euros ka dhënë efekt në vetë në përcaktimin. Po, absolut. Vlerësimi i euros ka dhënë perceptim gjithçmime po vitin, ndërkohë që thjesht janë reflektuar. Po, tani sa është vlerësuar euro? 20%. 70% është vlerësuar. Më shumë 27. Euro është vlerësuar 70%. Më shumë. Në rast të çmime, në rast të çmime në euro. Po, bravo. Shikoj. 2020 ka qenë 123. Në rast të çmime, në rast të çmime në euro. Po them mundi më satare, 70% është vlerësimi i euros. Nga vitit 2021 deri në 2024 vitet e fundit. Deri që flasim sot. Në rast të çmimet në këto 4 vite, janë arritur me vetëm 17% gjithmonë çmimet në euro. E kemi jekë jashtë. Sa është kjo e ndëruar? Në çfarë sa arritur më tepër? Nuk funksionon më pas logjika që thatë juve. A kupton? Si vlerësimi është inflacioni, janë gjithë. Sa janë çmimet? Edhe mbi inflacionin bash. Sa janë arritur çmimet? Ta thon banka. Me sa përqind? Jo në qendrë. Në realitetin mund të zgjidh tabelat.
Pikërisht. Tabela, po, tabela është e bankës shqiptare, sa po tani sa po mos e kemi zgjedhur më parë. A janë shumë dy herë më të larta sot paktën. 9%. O fatos, jemi qytetar Tiranës, pak jemi lindë jemi rrit këtu. Una vlindë rrit në Tiranë. Tash e njoft Tiranën mirë. 9%. 5 vitet e fundit zot. 6 milionë. 5 vitet e fundit. Shqipët e Tiranës atë paktën dy fishuar. Po janë dy fishuar, ti janë dy fishuar. Apo janë dy fishuar. A janë dy fishuar? Po janë dy fishuar nga 550 në Tiranë 1100, 1200. Janë dy fishuar. Patjetër. Efekti euros, kur ti e bën çmimin e euros, vetëm 70%, por ja 20%. 20% që tjetër është kosto të ndërtimit. 60 çat tjetër ku shkon? 27 euro. 60 çat tjetër ku shkon? Po trokan për shkak. A më shritur mua, a më shritur mua mirçënia dhe fuqia blerëse e konsumatorit shqiptar me 60% për ditë? Jo, çdo rrogë është rritur. O cila rrogë arritëm mos të rri rroga çti? Më kushton mua kokra 53 më shtrenjtë. O ne kushton rrugë 2 herë më shtrenjtë. Okej. Okay. Ora vetë çmimet ushqime 2.53 herë më tepër. Ka vetëm 50 të parë. Me kohë para pandemisë, vetë 2020. Çmimet i këtë pak më të gjerë. Në sot e Kiev, tre fish më shtret çmimet se sa të rrogë mesatare në Shqipëri zë ndërruar. Rroga mesatare është 500 euro deri në 1200 euro. Pra, jo ndonjë saçi, saçi 750 euro. Tash thoni ju mua, sa keti mizot mesatare Tiranës metër katror sot? Gjeneruar. Jo, ta bëj një kazus. Kombinati 780, 800 është kombinati kamera. Ju jeni operator tregu, të lutem. Unë po plus i qytetar. Po zëse ka marr studion tuaj. Edhe sa i keni metrin mesatar sot shitja? Metrin mesatar po i themi 1150, 900 1150. Ti më thua se ti po thua 1150. Nuk jam duke folën në periferi. Nuk jam duke të folën. Por zonën mesatare të Tiranës. Zonën mesatare të atë po ti thamë të saktë. Lunas Tiranës. Lunasën e vjetër apo të re? Po vjetër tre qysh si duhet të do. Na shtirë sot, po të thomë me zone, që ta kuptuar shqiptarët, na shtirë sot ashtë, na 950, dhe 1250 dhe 1300 euro metrë. Bëmi bizet, pëtja vazhdojnë, si tja, pëtja vazhdojnë, si tja, pëtja vazhdojnë, po pëtja vazhdojnë në tavolin e njëjta, po pavarësi se si ne hymë, pastaj nga një adek në tjetër, si ka mundësi këto smime, ku shë përbalon dhe si shë balon? Kërkesh ofertë, u trajtua, u trajtua. Randa parë, edhe. Randa kur të bëjmë. Randa kur të bëjmë dakord. Ne themi edhe unë kur të bëjmë që është 1% shumë e vogël e njerëzve. Ju thoni 1% shumë e vogël. Zotëri gjithë shqiptarët blen me këto çmime. Atëherë tani shqiptarët do të kanë këto çmime. Ne kemi dëgjuar akoma. Pra në rrogën mesatare 750 euro. Një çift që marrin 1500 euro. Që do han, do pin, do vishë, do shkollojnë fëmijët e tyre këto me radhë. Po që kanë të aftë, që nuk e dalin dot kurrë. Po po them supozojm kurse 500 euro muaj. Tash më thuaj ti mua, një kredi për 100.000 euro apo për 150.000 euro apo për 200.000 euro për të marrë një dhomë kuzhinë në zonë mesatare normale të Tiranës. Më thuaj për një dhomë kuzhinë me 500 euro muaj, principal plus interesa. Ja dalin dot për 20 vite. Nëse nuk ja del letrimi çira, çira janë sot 350. Nuk ja dalin dot. Mos ja dalin letrimi çira. Sa drejt? Të rrimë çira. A të rrimë çira? Po. Pa tjetër, në qërë saj nuk mundët të përvaloj i financimin. Problemi është, si është mundër që kaluam nga vite 2012, ku një kredi për 7-18 vite, një qift me pak besatare, për 7-18 vite bindet zonat mira Tiranës, edhe në Tiranë tre mëte, ku banoj dhe u kam një dërit, dhe u kam dhe shpirë time sot, blindë atje, dhe si është mundër, që sot, po ineruar, nuk blindë, po një të qift, po me pak mesatare nuk pendon të shohë prirë se ka vendin e gjinit njerëz. Jo, jo, ka problem gjinit me drejtë. Sepse gjini, sepse gjini po çelëk prirë. Sepse gjini, tha pra përpara, ja rritu rrogat tha, informalitet do ka, e zbukuroi fjalën e vet. Po nuk është vetëm ministri, gjini do takon vetëm diçka. Të thotë që si eksperiencë operatori, të thotë, shiko, do hotelit, nuk është 80% para e pisë sektorin ndërtimit, po 70%. Po si mund të deklaroj, si mund të ndërruaj, si mund të kushit të deklaroj paran të pa, si mund të anon bishë të qurë, në kushit, ja? Për mu nuk ka. Për mu nuk ka, këmë tokë është problemi koncert. Absolutisht që s'ka, deri sa nuk e shofë dhe nuk e prekë, nuk me vinë në zyra. Po ju pra da jeni këtu se keni koncert në ndryshme, se shdo me të në kjo. Po ta dhe kryetari bashkë të qoqon falës e kjo që është e tërëcore. Po nuk i ka të lishenë që ta shenë asë kryeministë asë jënë velia lishenë që ka mundë. Ne nuk i ka lishenë që ta si kanë që kemë. Kemi kryeministri në të t'i vënd dhe kryeministri tim, së unë shqiptarja, kryeministri t'i vëndin dhe kryetari bashkës qytetit tim,
ku unë jam në kryetari i Shitë Bashkiak. E pranojnë korrupsionin. Dhe e pranojnë që ka paratista. Të lutem edhe një herë. I nderuar zotë, po nuk i ka licencat e mia as kryeministri. Kryeministri sa ti licencuar për atë? As i parë nuk kanë kaluar nga unë. Po nuk kaluani normal. Mos e ke kuptuar. Paratista do nuk ka. Se është politika. Licenca ka inteligjenca, nga inteligjenca, nga pastrimi i parave. Me personin e ai. Jemi pjesë e çepit ndërkombëtar. Jemi gjithë. Është ideal për atë. Po ti jesh 30 vjet. Qofse e kemi personin me mesazh politik. Po ti je vini bash me parlamentarët. Atë të deklaroj diçka që nuk e praktikoj. Minutash, e deklaroj sot, atë ishte vetëm dot kryeministre. U lutem kryeministin të ka licencë që kam unë sot të rreshtura në syrë. Kryeministja është politikës kryeministë. Presidenti është më shumë se kryeministë. Jo, jo, po nuk i ka atë licencë që kam unë për të bënë një lloj filtrimi në lidhje me. Okej, do të pak të çoli. Do më lejoni të dëgjoj pak një nga ftuarit tim, po. Faleminderit. Atëherë që të qytetarët në kuptojnë, sepse me gjithë këto shifra, në gjithan, me gjithë këto arsyetime janë shumë larg asaj që e kuptojnë ata. Dhe duhet të themi që gjëja pozitive e gjithë sa e kohë është ato që përmendi Reinaldi dhe pak më përpara, që nga 316 milion euro janë dhënë në përmjet bankës që kemi një farë garancie, një farë, sepse edhe pastrim parash bëhet edhe në përmjet bankave, jo vetëm tek ne, po gjithë andej. Nuk është e fshehur kjo gjë, por të paktën me rregulla strikte që ka tani banka që siç tha me të drejtë dhe zotria parafolës i real estate-it, i pasurive tona të patundshme, të kërkon jo vetëm origjinën e parave që fut në një transaksion, po të kërkon edhe sa ke në një moment të caktuar që e kontrollon akoma dhe më lehtë dhe më fort dhe më strikt. Pra, eni, ne kemi sot një shifër rekord, janar korik 316 milion euro të dhëna kredi, hua, vetëm nga sistemi bankar. Së është dhënë në njëherë, ka që fort. Dhe këtu janë 53% që përmëndi për janar korikun të të gjithë parave të shitblerjeve, të paktën që kanë kaluar nga 100 e diçka më shumë, zyrat e pasurive të patundshme. Dhe unë mund të garantoj që pjesa më e madhe, pjesa e Luanit në përmjet këtyre zyrave kalon. Është shumë vështirë që jashtë këtyre zyrave të vinë dy biznesmen, të vinë dy shitës apartamentra. Okay, pra ju thoni nuk ka, një minut. Ideja është që bashkë me korikun, 36 shifra janë 7 muaj, 316 milion euro, 31.6 miliard lek, jo, vetëm përmes huas, që është shifër që është 53%. Në qoftë se merr dy fishin, të parasysh 7 muaj të detë 700 shifër, dhe nuk e diskutoj hiç. Kam besim të ty, kam besim të ty, kam besim. Falenderoj hera pa. Në Tiranë tash. Lutem. Jo janar korrik, po janar qeshor. Pra pa për shifër. 6 mujor. 6 mujor. Ti ishe 7 mujor shifra jote. Po thënë 6 mujor. Ta ka falë se dashum. Mor ta kanë falë muaj. Jo, sa më falë. Sa më falë në Tiranë 6 muaj para 2024, e di? Jo, ma jetë thonë në thuaj ti. Po 2700 metra katëra. Të duket shumë ty për një metropol që po zgjerojë. Marin lërëm, të duket marin lërëm, po është marë kredi 360 milion, një sekund. Me cilën ti e ka për ditë. Të ti e kapi ku të dalë. Si si ishte kjo? Po ta kapi qytetarët. Pra jeni, e ndërruar zonjë. Si zonjë kapi në dashë. Nuk e le të barante. Nuk e le. Po s'ka gjë. Është marë 360 milion euro. Dori të letë për gjithë. Oh, ka marë në prate. 360 milion euro. Që është 728 metra. I bie me 400 euro metri. E 7 muajve janë të gjithë zonë. Pra, i bie me 400 euro. Se kështu i bie të gjithë konspiracionit. Për shash të 400 euro metri katëror. Banda Shqipërisë e rapo të 9.58 qitje. Për janarë metri katëror, se atë nuk konsumon të sot. Janë lehen dërtimi 4-5 vite. Pra ne tim du të shikosht të histori. Atëri, një minut, se po polën të gjithë njerë në kuptojt asgjë. Ju lutem, zotrinj, regjia. Kush let, a i një. Atëre, regjia, të lutem, se ti e kishe. Atëre, kemi një pjesë panelit që le thot parat e pista, kemi një pjesë tjetër që thot s'ka parat pista, sepse kalon gjithka nga bankët. Jo pra, në ndërtim, dakord, në blerje, në blerje në apartamente, pra nuk është pastrimi parave që qonë në këto shifra për çmimin e apartamenteve. Pyetja mbetet, atëherë kush i përballon kredit me 2300 euro metri katror minimumi në Tiranë? Se pyetja mbetet apo jo? Se kjo çështje atëherë, çfarë ndodh 200 atëherë? Brenda Unazës, vogël Tiranë 2300 euro për metër katror. Në Bregdet pastaj mos flasim fare 4000 euro për metër katror. Kush i përballon këto? Mësuesi? Të falenderoj për pyetjen. Atëherë, jo, edhe një mësues. Në rast se ka vllajën apo motrën në Britani të Madhe, në Gjermani, shumë drejt, që duan ta ndihmojnë,
emigranti jon në Britaninë e Madhe dhe në Gjermani, tani që flasim, merr një rrogë mesatare të paktën 4 deri 5000 euro në muaj. Dhe brutë, shumë e drejtë. Dhe nga këto para X arrin të kursej brenda muajve që paguhet me këtë rrogë. Pastaj thimi mos na tregoj që jeni emigranti, po na thuaj çfarë do të thuash. Pra, vin para nga vllai, nga motra, nga emigracioni. Po, janë 1 miliard euro. 360 milionë euro. Janë 1 miliard euro, 1 miliard e 170 milionë euro. E ca bishta. Jo, s'është bishtë 170 milionë. Nëse ti konsideron bishtë, me të cilat populli shqiptar në masën banka e Shqipërisë, banka botërore ka thënë ka vite që thon, në masën 70% shkojnë për ushqime, ilaç. Dhe 10-15% e këtyre, thot banka botërore, që nga 2007 në vazhdim, kur fletë për sektorin e urbanistikës, sektorin e ndërtimit dhe të zhvillimit. Për konsum, ke shumë të drejtë, shkon pjesa më e madhe. Dhe 10% e thot dhe banka e Shqipërisë, banka kombëtare, 10% shkojnë nga këto, pra 120 milion euro, shkojnë nga këto parate e emigrantve, remitancat, tek blerja ose përmirësimi, jo vetëm blerja, edhe mobilimi, edhe rekonstruksioni. Tani, unë po t'i quaj të gjitha 120 milion euro që shkojnë direkt e këto kompanit që ndërtojnë nga 4 milion euro. Dhe apartamenteve, po, që t'jesh në regull ti me idem tonë. Po, edhe 300 milion, që sa, 300 e pak milion. 316 për s'ka që. 320 milion. Po si janë bishtat, ju da mos i quaj bishtat. Dalin 450 milion euro. 500 milion që t'jesh të mbulak, se dori ka qef rumbullakimin. Jo, rumbullakimin e bëj vetëm, s'ka nevojt më mështi. Tani me to rumbullakimin e dilok një shumë njerëz. I lok një shumë njerëz e 1 milion. 27%. Me gjithë to miliona, një sekund. Qëqori, një sekund. Me kaq shumë miliona, për shumë bataliona, jeni duke lodur njerëzit shumë. Mund të vim të selbi. Pra, një sekund. Ju po thoni, më lejoni të mundojmë ta përkthej sa më thjesht për televizionin tim. Pra, Çoçoli thot, vijnë nga ata që përballojnë janë njerëzit që kanë njerëz në migracion. Pra, vijnë emigrantët dhe blejnë. Edhe tuaj. Ajo që s'po më lini. Tuaj. Një sekond, qëndrojmë se vim shkaq. Çfarë batalione i ke këtu tuaj? Vim ke batalioni parë. Vim ke batalioni parë. Po një minutë më. Rrim ke batalioni parë. Me qef edhe një. Vazhdo. Rrim te batalioni parë i emigrantëve. Teliti. Teliti. Te premtoi kompani General Construction Plumbing and Heating. Çfarë blet në Shqipëri më thëmë? Po. Jo çfarë. Po, më në gjohë. Ata e ka blenë. 500 metrë katëror komershër, po ka me 5 milion për një ratë të zjarur. Po, ate, rrim të batalioni pari imigrantëve. Rrim të milion. Një për një shtë milion. Milion. Publicitet. Okej, vazhdojmë debatin tonë, kemi zëdhur të flasim sot për çmimet e apartamenteve, çmimet e rriturat apartamenteve, por dhe një frenim të rritjes si ka patur 3 vitet të fundit çmimi imobiliareve në Shqipëri. Pra ka filluar të vërehet nga 2003-2004 një rënje që vazhdon akoma çmimi të jetë i lartë. Por këtë po flisnim, apo jo? Kush e përballon çmimet e larta? 2300 euro mesatarisht Tirana, 4000 euro mesatarisht Bregdeti. Atëherë, Çoçoli po thoshte emigrantët, një minutë, dhe këtu ishim apo jo, ju thoni, një nga një pjesë e lokmës që përballon këto çmime janë ata që vinë nga emigracioni. Ta emigrantët i blejnë në Milano me 4000 euro metër katror. Apo jo? Sa do e blejnë Shqipëri? Sepse Shqipëria është gjithnjë e tregë në rritje. Në qofë se në Milano, me ndohet... Londra po vije? Jo, sigurisht, me logikën e profesionizme të pushës. E në qofë se në Milano, me ndohet që për 5 vite të arshme, të rritet me 1.3-1.5%, si pas agjensive të real estate të ati vëndi, të ati metropoli, vlera mesatare, apartament, banimit, qofë në qendrën e Milanos, qofë në periferi, tek ne... Banga jonë qëndrore, që duhet i besojnë, sepse realisht është shumë serioze. Po po bie pra. Jo, të thotë, jo, kjo është e keqja nga burimi që zgjedh. Po lëre burimin të nuk po të them, banga jonë qëndrore që e paguem ne nga aparat tonë. Autoritetin e monitorit në drejtë është rritur, jo, çmimi mesatar për 6 mujorin e fundit, është rritur në krahasim me 6 mujorin e më parshëm 16.9%. Çmimi mesatar, dhe këta zotëri këtu e ndjejnë në lëkurën e tyre, që çmimi u rritet gati për ditë. Kjo është të parit të gjërave mbi bazën e... Po një sekond, tani,
informacioneve shkencore. Zotria ka qenë edhe në emisionet e tjera. Zotria thot ka rënë. Emisionin e fundit po flisim që ka rënë. Jo rënë, stopim. Mos e ngatrojmë. Po pra, kërkesa. Stopim. Ka një zonë alarmi, po jo si ka një bllokim jo rënje. Rënja tjetër, bllokimi për momentin është tjetër. Ka transaksione pesë. Ka transaksione pesë. Po çfarë do të ka stopim do bie? Jo, nuk bie. Nuk të bie asnjë lek nuk bie. Po, s'ka si të bie me një euro me qytetarë. Do të thotë vetë që seri vlerësimin. Ma shpjego. Atëre, e para, ke shumë faktor kokfort që ta mbajnë këtë çmim lart dhe madje edhe e shtyn për pak më shumë. Por gjëja kryesore që duhet ta dinë qytetarët është që ti kërkojnë fort dhe qeverisë dhe në këtë bashkojmë me opozitën e vendit tim, kur është serioze si puna e dorit që kam përballë, kur thonë që për qytetarët e thjesht është gati shumë e vështirë në mos e pamundur. Çfarë mision qytetarit thjesht? Qytetari thjesht është ai mësuesi që sapo përmend. Ai me pak mesatare. Ai mësuesi që kemi 85% të popullatës mesatare poshtike. Ky është qytetari thjesht, tani. Dhe ky qytetari thjesht duhet ndihmuar në momentin kur i adresohet, nëse i adresohet, edhe nuk adresohet i shkretë, apo i shkretë. Shumë drejt. Ka frikë nga këto çmime. Ama, në qofë se qeveria fut me iniciativën e saj, diçka për përqindjet e interesit. Brenda tjetër gjë kjo, tjetër gjë. Kjo është tjetër gjë. Kalova te programi i dashur. Ajo që kalova te programi është për programin. Kush përballon këto çmime? Kush përballon? Kush përballon 2300 euro minimalisht? Mësuesi që ka vllajin apo motrën emigrant që e tan të parën, nga i huaj që është sot në 4 apartamente që blihen, një e blen një i huaj, sipas të dhënave të Bankës së Qendrorë. Që është serioze dhe duhet i besoj. Vetëm i shtesë. Një blen një huaj, po fal. Në 3 në Bregdet e blen një huaj, në 5 që të kënaqë edhe mikun tim Dorian në Tiranë e blen një huaj, sot që flasim. Ato konglomeratet që juve përmendët, shoqëritë serioze, sepse shikojnë çfarë keni. Shohin potencialin e këtij biznesi të Shqipërisë, lutem. Ne s'po flasim fare se ka aktivitet biznesi këtu. Jeni të jemi serioz me qytetarin që na ndjek. Vlera jo e transakcioneve e shitblerjeve brenda një viti, po vlera e atyre tullave që janë aty në formën e apartamenteve të reja që ndërtohen, dhe u tha me shumë të drejtë nga përfaqësuesit e opozitës son që ke diku ke 3 miliard euro në vit që të shtohet vlerë e shtuar vetëm për real estate-in, pra për pronat e patundshme, të mos harrojmë një gjë. Kjo është një vlerë që përballet me çfarë? Apo është saktë? Të kisë këtë sakt, po teorinë e konspiracionit e këtë diku tjetër do të të shpjegoj këtë pse. Ka mund teorinë e konspiracionit? Sa po e the? Të gjithë ata që blejnë janë drogmen. Jo. Të gjithë ata që blejnë i kanë parat nga korupcioni, nga abuzimi, edhe nga shqitja e drogës. Të lutem shumë. Po këtë e po, hajde të këthemi, le të nëzjeri filmimet të emin e të vkasës. Të lutem shumë. Mos e jo nuk thash, nuk thash, unë bërë ju akuzoj juve që e thatë këtë në fakt, në që fëzot ajtu anim akuz. Sinqerisht të thë. Edhe unë, këtë ju thash. Që janë 98 blerje, si pa i ka numruar Banka e Shqipërisë. I dashë, në më rështë të mbaroj, se e lam që do respektojnë. Të lutem, jo do respektojnë, po do debatojnë, të lutem. Po nuk do debatojnë, ti do thosh atë që unë se thash. Ose është emision debate. Po, po prita them unë që thash. Unë thash që ikën 20 minuta, duke thënë Dori që vetëm 2-3% janë që blejnë me para të krimit, sepse janë para krimit, që juve që po thoni që blejnë gjithë shqiptarët është problem. Nëse gjithë shqiptarët blikan masivisht, pra këto 10 milion metër katror që janë... Në thamë që blejnë gjithë shqiptarët, mos i ngatrojë gjërat. Po ju thatë pra... Jo, ne thamë që është shumë... Shumica të 3%. Ne thamë që është shumë më tepër se 3%. Ka 20%, po pritje çik se 20% e futur emigrant, duke futur të huajt e disa të del shifra. Po ç'o se s'po thua as ata. Jo, po ta them unë. Domethënë që 70% e blejtuaj, vetëm me parat e bankës. 120 milionë euro. Domethënë 10%, po ju po thonë 10% shqiptarë 20%. Atë bëre dhe. Ja, nuk thua shqyr, nuk thua. Po ti çe bëre dhe. Do të lutem më lejo që të mbaroj me debatin me mikun. Ngatarova me këtë tu edhe shtë. Edhe pra pak së largu zotin Gentian. Gentian që ta kuptosh. Pra, nëse ke 928 apartamente, shtëpis, karansi, vila, të shitura vetëm brenda periudhës janar, qershor, së 6 mujori. Po. Të këti viti që flasim, dhe që ta matë një strukturë që ne e paguajnë nga pare tonë dhe që shumë profesionale, që është Banka Qendrore, që ose bjem të akord deri këtu. Ka këto 928, unë nuk jam të akord që i kanë blerë 3% e popullsis. To të fundit fare. Absolut. I kanë blerë shumë më tepër, thonë këta, sepse absolut. E përjetojnë çdo ditë. Në këtë kuptim mund ta themi ke teori konspiracioni, sepse ti masivizon çfarë?
nuk po të mohë, kemi klient të dytë. Nuk po të mohë, kemi klient të dytë. Edhe bashkoj me shqesimin e miku të një dorian. Nuk po të mohë parat edhe nga korupcionit dhe abuzimi. Sa shpeshe të parat? Pikërisht, sa shpeshe të parat? Unë mendoj se juve exageroni dhe e qoni dhe në teori konspirative. Unë gjykoj dori, që pesha e tyre në transaksionet do të lexoj një mesazh me media zotëri ka kushtuar tua nuk është më shumë se 10% okay do të lexoj një mesazh nuk është më shumë se 10% pesha e tyre mesazhi nuk është i parë se ti je shumë i lartë është ishte për shkak të 10% po do kaloj tek 50% ta dëgjoj pak se nuk kam dëgjuar as Verin se kam dëgjuar do ta dëgjoj më mirë po së pari nuk ka asnjë mundësi që gjithë parat në tregun imobiliar të jenë të korrupsionit dhe të krimit. S'mund ta them se s'ka mundësi. Po sa janë? Jepi 1% ti, se ma bëri pyetje direkte. 1% merri ju, unë merrem me gjëra të zgjuara. Ti thua 90%? Të lutem. Përgjigjja jote është zgjuar. 70% ta thash unë. E tha dorë, unë jo. 70%. Tani ta thot Gendi. Sa e ke ti Gendi? O zotëri, as unë merrem me gjëra të zgjuara. Jo, jo. Ora, sepse është politikan, ti ke shifra politikan. Sa? A ke përgjigje për ata apo përgjigjen? Më pyet, ka fjalën e shifrave të stadit. Më bëre pyetje, s'kam pyetje, s'kam përgjigje për pyetjen, nuk ka përgjigje. Jo, nuk ka përgjigje. Nuk bien ato. Apo ka përgjigje. Edhe kjo është përgjigje. Jo, jo, falërt mbaroj se jo çdo përgjigje, çdo pyetje do japi përgjigje. Problemi, problemi, ta mbarojmë se kemi. Nëse ne vazhdojmë edhe pas 10 vjetësh, një dekadë, diskutojmë a ka çmimi apo rritet për shkak të një trysnie nga parat që vijnë nga krimi. Pra, parkohen aty, jo se blihet për të kryer atë shërbim që ajo banesë ose ndërtesë në përgjithësi e ka primare. Do të si kuptojmë. Parkohet. Parkohen parkohet. Parat, do të thënë nuk i çon dot në bank, edhe bën një kull. Blen një gjysmë kulle, çere kulle, blen një kap, blen 80 apartamente dhe ti mendon është dhe kjo ideja që Shqipëria do vazhdojë të rritet çmimi dhe po kjo është pra çështja profesor më fakt se pyetja pyetja është pra okay ti parkove dhe mendon që të paktën 80% të vlerës do ta marrësh pra me 20% që do ta marrësh mbrapsht por në qoftë se kjo nuk do ndodh atëherë çpastrim dhe parkim ke bërë ti je me humbje se ne themi që kjo është flusk pra një pjesë tavolinës mendon që kjo është flusk nuk nuk e shojë jo një pjesë kush humbi para Tumbi 100%, se në qëse nesë do shkëm e 500 euro, si shtoni ju, kush nuk e di, kush nuk e di, nuk është se ka në zyarësi të madhe njerëzit që merren me krimo, që po ne ja kemi thënë dhe ja themi prapë, kjo është një fluck nga të dyja dimensionet, edhe në dimensionin empirik, nëse ne shikojmë si janë rritur çmimet, ju bëju për 3 sekonda një përshkrim që është qartë, që është jashtë tregut, pra nuk është një ofertë kërkesë e pastër, ku oferta e ofron tregu, kurse kërkesa vjen nga paratë shqiptarëve që duan të strehohen, apo duan të bëjnë turizëm, të kenë një shtëpi të dytë. Është afërmendsh nëse ti shkon tek mënyra se te kurva e rritjes së çmimit. Kurva e rritjes së çmimit është ka qenë gjithmonë në rritje, por ka stopuar, ka ngelur në vend pikrisht kur duhet të rritej. Pra në vitet kur ka pasur bllokim të ndërtimit, leje dhënies, ka pas moratorium në vitin 2000 në kohën 2010-2011 dhe pas pse u ndodhi kjo sepse u miratua ligji dhe kërkonte ligji bllokimin e ndërtimeve dhe kur bëri Partia Socialiste pastaj ligjin e vet u bllokua edhe 2 vit tjera pikërisht në këto dy fasha çmimi që duhet të kërcente sepse nuk hyn malli i ri në treg është diferenca ose rritja është zero. Pra shumë e qartë empirikisht ajo. Unë jera shumë shkurt, po është më ndërlikuar se kaq. Ndërkohë, ka raporte, ka FMN-ja, e ka formulën e vet, e cila thotë, nëse ekonomia, sektori ndërtimit rritet për 5 vjet, më shumë se 5% se sa ekonomia e përgjithshme e vendit, është e sigurt që do ndodhi krizë në. Dhe ne kemi 5 më shumë se 5 vjet dhe nuk e kemi 5%. Vitin e kaluar e kishim 10.1% diferencën midis rritjes së të ekonomisë prodhuese ndërtim dhe ekonomisë në përgjithësi. Kemi Joseph Stiglitz në QSE e lexoj gjerman duhet jetë ky ka formulën e vet. Joseph Stiglitz. Gjerman. Shumë drejt në origjinë, por cili thot, është shumë i qartë çmimi në Nobel për studimet e ekonomisë. Do të thotë tha profesori, e tha, nëse tregu i çmimet janë të larta, ajsa themelet e ekonomisë nuk e konsiderojnë si të lartë dhe njerëzit vazhdojnë e blejnë pikërisht për arsye se mendojnë se çmimi do rritet nesër, kjo është shenja më e gjatë që ka çamatose do të dëgjoj dhe shumë të shkurtër. Kam dëgjuar fare. Gjithë jo, shumë qetë në krasimin e kaluar. Ja, shumë qetë në krasimin e kaluar, por ka dy konvështrime. Një është që po, në momentin ku nuk ka ndërtime nga ana tjetër duhet të ketë një kërkesë se si duhet shërbehet, nga ajo që ka ndodhur në Shqipëri,
është edhe këndvështrimi tjetër. Tregu ka performancë në atë moment kur ka zhvillim. Çfarë ndodh? Kishim një kërkesë e cila u akumuluar, nuk po gjente ofertë në treg. Në atë kohë që kishte moratorium, nuk po gjente ofertë. Kushdo që deshte të rishte standardin e vet, apo kishte kursime të cilat deshte, pra kishte mall në magazin thuat. Nuk kishte një ofertë. Po ta ka kryetari i bashkisë, po kishte 20,000 apartamente ku jetin pushtet. Nuk kishte një ofertë. Tregu për ato, ato vite çka kishin ishte konsumuar dhe deri në 15. Futja e mallit të ri në magazin. Mund të dua të ri standardin, mund të dua të ri standardin e shtëpisë time me një ndërtim shumë të ri. Nuk kam një ofertë. Nuk lëviz. Kjo është çështje të shkosh tek ai fshatari, domethënë, ti mbjell ti më domate si grosh si vjet, kur të ka ngjenu grosh e vjet me nuk ndërton. Për shumë po të flas në aspektin e real estate-it. Çfarë real estate apo? Nëse hajde po e fitë po ndrojmë vendet. A ka pas magazin? Nuk ka pasur magazin. Nuk ka pasur as stok as ofertë, është konsumuar stoku. Si është konsumuar stoku? Stoku që kishte ngelur nga 2008-a, kur filloi nga dalësimi deri 2012-a ishte konsumuar. Ishte konsumuar, nuk po ishte shitur. Ishte shitur, ai ishte për ai ishte në përdorim 2015. Ai në përdorim është tjetër gjë. Po them, ishte i shitur dhe sot këtë këtë po poezi ama ne kemi deklarata publike. Kemi kryetarin e bashkisë që thotë kemi 20,000. Unë nuk marr përsipër të as të argumentoj, as të komentoj, as të çfarë përsipër na as të jap mendimin për deklaratë diku tjetër, për gjigjen për deklaratën e mia. Jo, është fakt, nuk është deklaratë. Dakor, unë po të them faktin që ai apo jo. Faktin do të thotë lutja ndarisë se kemi një moshë të them faktin që diu. Ajo që ndodh, ajo që ndodh në një moment kur ka zhvillim zona, patjetër që gjithë ekonomia qarkullon, sepse ka një ofertë, ka një ofertë të re. A bëj pyetje? E dyta, më lejo të ta marr. E dyta ka një ka dy komponente që ne nuk i kemi marrë konsiderat. Ka një komponent sot të paktën para se të vjen emisioni 23200 njësi të listuar në Airbnb. Që mesatarisht, vetëm në Airbnb, nuk po flas për booking. Shumë drejt. Që duhet të ketë një 7000 8000 tjetër, po gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë. Që mesatarisht në zonat caktuara, duke filluar nga Tirana në Vlorë, 31000 komplet. E ka një mesatar, sa do të ka një mesatar. Jo, janë as 10. Po mirë, është sinjal. Nuk po flas për Shqipërinë, vetëm sinjali. Është sinjali të thotë, është sinjal tregu që ky sektor, ky model biznesi, po sjetarë dhe ai tjetër që ka kursim të dhënë, po hidhen të bletën zonë periferia, shumë qartë. Marrin censusin dashë. Po. Censusi tha, në Shqipëri tha, 386.000 shtëpi janë bësh. Jo, nuk janë 386.000. Jo, ja tha censusi. Janë gjysma atyre ka 2% dhe gjysma atyre, dhe gjysma thotë censusi dashë. Tash unë për të sot 1 milion e censusin e qeverisë, ju më thotë do të besoj qendrën e qeverisë. 727.000 të gjitha. Një sekondë, ta marrim. Është qeverisë, është institucion të lavarur. Çfarë është 1 milion e 82.000 apartamente, 30%, 366.000. Gjysma prej këtyre. 1 milion e 356, 1 milion 82 banesa, ka stoku i banesës. Stoku. Tash 2000, shumë sakt. Boshta censusi janë 368.000. 356.000. 300, ora 350.000. Nga këto gjysma janë Tiranë. 170.000. Janë gjysma janë Tiranë. S'po them tash 23.000 të Airbnb-ti apo 31.000 të sot. 50.000 Airbnb. Ora 120.000 të tjera ku janë? Çfarë janë? Do duhet të kush i ka blerë këto? Po. I ka blerë një sekond. I ka blerë mësuesi? Jo. I ka blerë pedagogu si puna ime, si puna kapratës? Emigranti. Po jo. Tash ti me këto, o bu bëni çeshara. Po fal tash, se mundohet ta thosh edhe në ku ishim pushim. Po këto janë dekreta çesharake pse. Që emigrata pas ka marrë 120.000 shtëpi në Shqipëri, në Tiranë. Kjo është çesharake komplete, kupton? Po jo. Tani le ta mbaroj. Jan familjet e emigrantëve me emigrantë. Vazhdo me emigrantë. Jan jashtë dhe i kanë mbajtur. Vazhdo me emigrantë, vazhdo. Vazhdo me emigrantë. Mjeku, i cili ka rrogën sot 1 milion 200.000 lekë, siguroj që nuk e ka blerë asaj. Kush e ka blerë? Ushtarakët e ka blerë? Jo. Policia e ka blerë? Jo. Se po dishim blek ta, zë kishin nevojë qeveria të bënte para 5 muajsh, të bënte para 5 muajsh skemën për subvencionuar interesat e kreditëve të këtyre fashave. Se po ti kishin blerë ta zotri, zë kishte kërkesë që mjeku, infermieri, arsimtari, as pedagogu, dori nuk janë drejtë të ardhmë, 170.000 nuk janë drejtë. Sot zotri. S'ka rëndësi. I keni parë çahorë ka rëndësi sepse ato që janë reja. Keni parë me 10 çahorë, me 100 çahorë që lëvizin Tiranë, sa lëvizin me Bentley, ca lëvizim me Forestrade nga 300.000 euro, ca lëvizim me Ferrari, ca lëvizim me Lamborghini, ata të cilët ti nuk di që kanë marrë as klasën e 8, as 8 klasë shkollë nuk kanë, ata vinë jo të kjo, të zyrat e juja të ndeshtë, s'pi fare të kjo. Po ka ca operator në treg, ka dhe ca shitës në treg, që janë ndërtues, të cilët që në fillim të procesit, dhe deri në fund, kanë futur parane këtyre në procesin e ndërtimit dhe në shqiblerin apartamenteve. Shikon që farë thot një kolegu juaj,
Në thashe pakën për para. Se ju thonë që kredia është 360 milion euro. Si pas bankën sonë si pas bankën Shqipërish. Shqipëra, rekord. Shqipë që në thotë kolegë. Filojë milionat anë i prapë. Dhe ka të drejtë. Për shëndetje thotë. Po ju ndjekë në emision. Në kredinë e marrë nga banka, 360 milion euro. Futë edhe kredia që merë ndërtusi për ta ndërtuar. Edhe blerësi për blerë shpejtë. Ishte për banisat të reja. Pra në total, për 360 milion qeni, nuk është vetë pra me që do të blerë shpejtë. Është ndarë. Është gjysë për gjysë, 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 për Nuk e ndam. 360 është totali bashkë, kuptoj apo s'e kuptoj. Po jo 316 fatuse do të thotë që është për banesat e për individ. Dhe vetëm për individ. Nxirë, të sfido ta nxirë. Nxirë, sa po ta nxirë. Të sfidoj t'ia tregosh kamerës. Sa po ta kalove? Jepi sa po ta nxirë. Sa po ta kalove? Kshu i bie. Okej, do ta shohim. Dhe jo. Teliti, teliti. Teliti si do flasin vetëm ti se. Fakti që ke e ke diapozonin e zërit ndoshta më më flasë gjithë pasionantë di shumë të bashkë. Mirë, por unë nuk e di. Po lërmë ti. E ngrini më sa më parë 20 minuta do të shoh. Ka 20 minuta. Gjithatë lejmë shumë kënaqësi. Ka etikë. Vetëm të mos ngjojmë variantet të tipit që jemi gratë ta pas ka blen Tiranë 120 mijë apartamente. Po ku ka apartamente të mirë? Dëgjoj, dëgjoj të shfarë, shfarë të para. I shikon ti makinat, po i shikon ti makinat të shtrenjta të Tiranë. Po ja, të personave që nuk kanë një vlerë sociale. Sepse këtu bëhet llogaria. Tu ka biznesmen të dërshëm plot. Po sigurisht që nuk janë 120 mijë. Ja, 10, 100, 200, 500, sa do një dhere. Po ka dhe akoma 20 herë më tërë për saq, njerës me zero vlerë sociale, me zero kontribut shëqëri, që ti shikon e varë së floriri, i shikon e formatin e gangsterit, ata kanë vlerë. Nuk janë shumë isë. Ata janë palë që janë bërë në kamerat kolektive, ata janë të fortët e zonë. Ka një shqipër tjetër që ndoshtë dhe të marë. Se pasaj, ke parat, musarro, shumë të zetë, po këtu ndajnë e korupcionit. Nuk është masive. Gjëja më e thjeshtë për ta pasuruar paratë e korrupsionit, një nga më e thjeshta, është sektori i ndërtimit. Ka para korrupsioni, ndërtimi është para. Okej, është masive. Mbarova. Unë shpjegova, domethënë unë e shpjegova nga antarët tan, nga ato që thot Banka e Shqipërisë, i zërat janë të ndarë, është ata të cilët kanë akses në sistemin financiar që janë 53% sipas Bankës së Shqipërisë. Më shumë se gjysma, thonë ata që mund të marrin kredi. Ata që mund të marrin kredi, pavarësisht se pasaj kredina e kanë nga familjar, nga farefisi, hajde të flasim, po themi pjesën tjetër që do të plotësojnë, e marrin. E marrin kreditë, kanë deklaruar 100%, është blerësit e huaj që raporti Bankës së Shqipërisë nxjerr 27. Jashtë Tiranës është akoma më lart, domethënë prezenca e huajve, është pjesa e remitancave, ajo pjesë që shkon. 510 milion euro janë remitanca për 6 muaj, sipas Bankës së Shqipërisë. Një pjesë dërmuese patjetër që shkon në këtë drejtësi. Cila pjesë dërmuese, nisë vetë. Cila pjesë dërmuese remitanca shkon për 10%, 50 milion euro shkon aty. Po cila pjesë ore di? Ore di çfarë do me remitancën? Një pjesë. Atëherë 10%, 10% shkon aty. Remitanca zotëri. Dhe patjetër, dhe patjetër që ka një pjesë, dhe patjetër që ka një pjesë nga ata shqiptarë shkon për një. Dhe patjetër që kanë nga ata shqiptarë. Dhe rritja e çmimeve këtu në Shqipëri e ka shfuqizuar, e ka zhvlerësuar atë remitancën. Po ti bëra gjithë pra në euro, ti konvertuar gjithë në euro, ti konvertuar gjithë në euro, ti dar volumet. Por mos për të hequr komplet efektin e kushtit të shkoj, ti konvertuar në euro dhe patjetër, patjetër që ka ata shqiptar nga 3 miliard, po ka ata shqiptar që punojnë drejt dhe arrin ta kenë dëshpinë e dytë në Bregdet. Po ka. Ose dëshpinë e dytë në Tiranë. 50 milionë euro. Ashtu si ekonomia, 3 milionë euro, 3 miliardë euro. Ashtu si ekonomia shqiptare. Nuk mund të mbyllim syn, patjetër që ka pjesën e vet informale. Tashti, kjo pjesë, kjo pjesa tjetër, kjo pjesa tjetër informale, askush nuk i mbyll syt, por duhet ta adresojmë. Dhe hajde të flasim shumë si adresohet pjesa informale. Pa e mazhizuar. Pas dhe pasaj se sa janë, duke qenë informale nuk mund të bëjmë kur një vlerësim. Shiko. Të përkohë që është kaq pas do të jetë pikë bash, vetëm prapë. A janë 1 miliard euro në vit remitanca? 100 milion euro, 10% që shko ka për sektorin ndërtimi. Po një pikë 3 miliard është tregu pasurie e paluashme, do të thotë sa. 1 pikë 3 miliard është. Tregu pasurie e paluashme, 1 pikë 3 miliard. Në 3 miliard është 1/30. Po jo pra jo. Është 3.3%. Atyre, pra kjo është një diskurs që ti flet mua për 3%, por nuk flet për 90% me aktiviteti me pasurie e paluashme sipas statit. Atyre, është 1 pikë 3 miliard. Themi ke disa çështje që interesojnë njerëzve. Një sekondë.
Okay, zhvëm pak qetësinë në studio, shohim sa do ja dalin të ecim. Gjoka, po flasim sot sigurisht për rritjen e çmimeve të apartamenteve, nëse ka apo jo një stopim, siç thuhet, dhe nga vjen ky stopim, gjithsesi çmimet vazhdojnë të jenë larta, kush e përballon, si përballohen ato. Shohim një rritje më të madhe në periferi të Tiranës, si Astiri, Ysberishti, Bulevardi i Ri. Më tregoni një herë tabelën e parë, regjia që fliste për përqindjen në rritje dhe gjithashtu edhe çmimet në euro. Pra deri diku tek 21-31% për shembull, University, Bulevardi i Ri, 19% në rritje çmimi. Si shpjegohet, është e vërtet kjo dhe si shpjegohet që periferia e Tiranës po merr rritje më të madhe? Realisht që nga viti 2000, apo pamundur bjet më qendrave po blejnë në... Që nga 6 mujë viti 2022, 2023 dhe 6 mujë pare 2024 kemi një rritje rreth deri në 30-37% edhe në Astir. Si do të thotë, kanë qenë nëse flasim për një kompani universiteti që është nisi ka një kompleks aty në Bulevardin e Ri, kemi qenë edhe neve pjesë punës aty si kompani real estate. Kanë dalë me 720, 780, 810, 920, sot me 1400 e sakë apartamente të gatshme të kompletuara që shiten. Që do të thotë, duke dalë nga unaza e vjetër, duke kërkuar që të gjojnë mbështetit madhe në ullje çmimesh për në periferi, kjo ka rritë dhe shumën e kërkesës ofertës, që do të thotë, një diçka që kërkohet, vazhdo dhe rritët. Fillimisht, kur i thoshim dikujt të shkosh të marrësh në Astir, u thoka shumë largë, kur ishte me 600-700. Tani, filluan të kërkojnë një pjesë e madhe intelektualve, mësuesve, doktorve, mjekve, profesorve, këta të gjithë kush janë jashtë që dënë një shtëpi, mos harrojmë se Tirana çdo vit ka një shtim shumë të madh me mira, s'po them me shifra të sakta të shtimit të popullsisë që bëjnë pashapotizimin nga rrethet. Mos harroni se pothuajse nëse marrim 1, 2 familje, 3 familje të rrethëve të vinë dhe marrin një shtëpi në Tiranë. Mos harrojmë duhet të japim një lloj sharrimi edhe për publikun shumë të sakt sepse ekonomia kombëtare, ekonomia në shtetin nuk është e përbën vetëm nga remitancat. Mos harroni se jemi një shtet ku kemi një ekonomi tregu të lirë, ku kanë qenë gjitha këto sipërfaqe toke kanë qenë me pronar dhe kanë dhënë për zhvillim çdo pronar tokë, nëse ka dhënë 3000 metër tokë, ka marrë rreth 26 apartamente dhe 10 dyqane. Të gjitha këto përkthehen në milion dollar, 1.8 milion dollar. Të gjitha këto janë në treg, ne nuk i mohojmë dot. Kjo nuk është gjithçka që vjen o burra okay, për avion vetëm. Okej, këtë pjesë është tjetër gjë kjo. Edhe një soi për edhe falëri. Edhe kur ishim atë 500 euro metër katror, e me mirë u tira të gjithë bërë në rrë. Po se pronarët ishën dhe atër ishën me shën pjesë. Po s'kishtë një minutë. Një minutë. A dhonë me 22. 22. Po 22. Një minutë. Një minutë. Një minutë. Një minutë. Një minutë. Raportët nuk ishë sifikon të rritje. Jo, po është volume. Po volume që gale ndërtimi shumë mutë dhe shkona të rritje. Nuk ishë volume tani, investimi. Nuk ishë sifikon të rritje. Pra në periferi, rritja e çmimeve justifikohet për shkak të kërkesës duke u larguar nga qendra. Duke qenë se qendra është zhvilluar shpejt dhe ka çmime të larta, okay. Mos të harrojmë luftën, mos të harrojmë lëndën e parë, krahun e punës, dy fish, inshurancë. Po, po, sa tyre i diskutojmë ato. Mos të harrojmë gjitha këto janë faktorë. Po në qendër kush blen? Po në qendër kush blen? Në qendër kush blen? Duke patur parasysh për shembull kullat. Çmimet e apartamenteve në kullat e Tiranës në 2024 variojnë nga 3500 deri në 5000 euro për metër katror. Keni informacion? Nuk dhe shqip, kemi informacion dhe të sakt. Me kullat që fa ndodhë, po shqitë njësoj, janë rritur, janë ullur, kush jo, blenë atë? Kullat po thuj se ka një vitë sa po thuj se nuk ka një rritje shumë të madhe, ako në dhe ekspertë, si përdenimi në një osë të mirë të tregjë. Nuk ka rritje qmimit të kullave të shumë. Kur të themi shumë, të ka zosh ma stiri, nuk jemi në këto përqinje. Pra në qofë se ka dalë
tek ish ekspozita ka qenë me 1800-2200, mund të ketë një rritje një 15-17%, po jo 33% si jemi duke folë për 2023. Po shitem një soj, po kullat... Po, kullat... Po, kullat... Jo, të një të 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 Ky 15% që çmimi në kullë është 500 euro. Po shka komuni, pra është. Pra, po ne vlerë, po ne vlerë nominale, po ne përqindje ritje. Po myr këtu 15% që 100 që nuk është se me 10% që ne 50 e 80. Çdo vend ka dallime një atë. Të lutem absolutisht e ka. Pra, çmimi në vlerë në kulla të shtritë 500 euro metri thuaj në vit në kulla ishte me 3500, është me 4000. Po. Kjo është rritja. Po. Kurse na stirë, shide me 1000, është shide me 1300 sot. Tu është 300. Si përqindje, zotëri, tu është 30% na stirë. Se ka shku nga 1000 në 1300. Po. Ama kjo pis... Po pra, po sepse duke si më shumë më shumë. Po, në vlerë monetare, jeni, në vlerë monetare. Në vlerë monetare, se neve nuk zirë përqindje në qipionin në ruaj. Neve nëzirë për shumë. Neve nëzirë me euro, dolare, apo bëjku monetër. Cila është arsyeja? Nuk ka patur kërkesë, pra nuk është rritur më shumë se kaq, nuk ka patur kërkesë, ka një kërkesë stabilizuar. Në pesë kërkesa për blerje, në tre janë në periferi. Në qoftë se flasim për shitje komerciale dhe rezidenciale, mam 8.5 janë rezidenciale, 1.5 deri në 2 shkojnë në komerciale për shitje. Mos harroni se janë edhe një stopim vogël kanë qenë tregtarët të cilat janë hap me shumicë që janë mall që janë tregtare, kanë tregtarë dhe edhe këto kanë filluar siç ka bën Anglia, ashtu vetë që filluara po kanë një stopim të dyqaneve të shitjes. Pra nuk ka rritje, nuk ka ulje, po kemi stopim hold. Pra në pritje. E ka dyqanin, po, moment, e ka dyqanin, thot, 240.000 euro, me 1.100 euro me qira, e ka dhonë me qira, nuk e ka ma, tja kërkojnë për ta ble, ma lirë, jo, thot, ka që ka kosën, ka që të regu, nuk e shes. Kemi dhe një diçka. Të gjitha këto të ardhura që ne logarisim për gjithë këto blerje të pasurije pa tonëshme në rubrikë Shqipërisë, nuk janë as remitansat, as kredit, janë kredit, remitansat. Parat kursyra, me buke, uje, shëqerme nga 20 vite. Unë, para sa ditë, shkisha një tip pensionist që shkishin punua 28 vite mësus, nga papërmend emra, dhe mori një shpi 55 milion lek vjetra në Kamës, veti dyti pensionist. I kam kursyra këto para, i kishte në bankë, gjitha, gjithshka me bankë, gjithshka. Pse them këte? Të gjitha këto... Sa pensionistave i këshit shpi edhe? Po, kamër pensionist kanë pronë në përrethi në ruar. Jo, këtu të tiran. Sa të duar? Sa? Ka pensionistë sepse ka njerëzit jashtë. Nuk ka thënë shi po di, zon një përsinë sepse po pensionistët po spolin dot ilaçet me blishtje. Po jo, të lutem mos e ngatro pensionistët të cilët kanë punuar 25 vite në fytyrë jashtë. Mos pensionista janë pronar me këto pensionista, të cilët sot e kanë pension dhe 2 milion lekë, ditë apo se ti. Ish ministra, ish deputet kështu. Okay. Nuk po flas për të fashën pensionistësh. Në rreth nuk po flas për të fashën. Po mirë, po mirë pra, sepse nuk mund marrë ditë shumë. Erdhi një çift pensionistësh të nderuar. Po mirë, o Teliti tani po e pak me një minutë Teliti tani. Dakor të opozita, dakor të opozitarizëm. Po tani sigurisht një sekond, Gjoka, Gjoka një sekond. Sigurisht që një çift pensionistësh nuk do blej në kullë tani sot tani. Jo, po blej në kullë do të pushkatohen se ka të nderuar shumë të nuk shkon të blenë kull. Pyetja juaj është kuptuar që po nuk po i pije përgjigje zotria dhe dhe unë dua të isha më realist. Kush i blen këto? Po na lejo të themi të lutem, nga vin këto. Se nuk po merr përgjigje më së shumti. Ky do të ditë ta them. Ja, unë ta vijë ndonjë. Ja, ta mbaroj. Gjoka edhe 30 sekonda, më zgjat më shumë. Atyre. E gjithë ju e dini që ligji 7501 që u dha toka është kaluën e pronësi dhe kje me mira dhe dhjetra mira shqiptarë që vazhdojnë shesin që nga bregdeti dhe në pika turistika për bujtina vazhdojnë dhe të akumulojnë fondet duke shqit këtë tokë për shërbime publike, për nërtime, për bilet, dërrit, dy fish edhe tre fish. Si nga vinë të para. Ju kushet, kush blenë? Kush blenë? Këta pra që shesin blenë? Këta pra që tokave? Tokave, për nga që tokave. Shezin tokë, dhe në apartament të janë. Këtë di unë, sa ti durë, ka që tokë në farë, 4.000 metrë dhe ka dhe ka ble në astimu se ka që farë. Sa pronar të farë në që vënda? Sa ti durë? Sa? Gjithë farë, këtë të janë mira janë. 20, 30, 100, 200, sa? 200, 500 dhe 1.000 janë. Ama 200, 500, 1.000 ka dalim. 200, 500 apo 1.000? Po 1.000, 1.000 e më shumë janë. 1.000 janë ta. Po. Tani, kërë 110.000 apartamente bësh. 1.000 higën ta.
të tjerë, shikosh çka bën. Po ne të lutem, unë nuk fjalë për shpallëllogaria pra. Jo, nuk e bën. Shikoj, po ju llogari e fitin. Po kasin për shitje. Di ndëruar se ka vënë para. Parat janë 55% financim, janë remitancat, janë pasuria kombëtare të cilën është dhënë në dhe me tapi dhe profitet. Zhvillimet 3 sekonda të çolit, edhe pastaj do ndërfusë një herë Çencin, Çencin e përvendit pa. Duhet ta filloj, po të kemi kohë? Po, stoku i këtyre apartamenteve bosh në Tiranë nuk është se janë të gjitha të reja dhe që kanë ngelur bosh duke qenë të reja. Janë edhe të para viteve 2000, sepse emigrantët kanë ngelur. Për stokun flasim, keni gjë për kush blen, se për stokun flasim kur flasim për census. Atëherë e folëm edhe një herë. Në Tiranë kush blen kullat? Po, kush blen kullat? Në kulla blen shumë pak tash. Ka rënë edhe përqindja atyre që blejnë, pse? Sepse janë çmime shumë të larta. Ka stopuar. Është rritur përqindja atyre që blejnë në Astirë, dhe zotrit mund të më thonë po apo jo. Sipas depërtimit të 65% do të jetë që në Tiranë. Pse kurrizat frekuesa për kulla dhe KKT e miraton çdo javë kulla të reja? Një pjesë janë zyra, po sikur jo një pjesë tusit që shkopa në KKT dhe prezantova projekte për kulla 44. Ka shumë edhe i mendoni jam miksuzis, jam miksuzis. Ata e kishin në legendë për procedurë, jam procedurë. Jo, jo, kush i blen ato? Kush i blen ato? Përgjigjë pyetjes të Sejeni Vasilit. Kush blen në kulla? Në kulla blen. Sa të që s'blen njëri. Ndërkohë i bie që pas të kulla dhe i pak se sa para 6 muajsh e kanë. E ndryshove tash. Jo, nuk ndryshova asgjë. Nuk ndryshova asgjë. Ata që blen në kulla, janë ata që mendojnë që jo brenda një viti, po ndoshta edhe 2-3 vite. Kush, cila fazë është shoqëria? Ata që japin me qira. Cila fazë është shoqëria? Sepse kullat tash që po ndërtojnë, to të reja, to të reja. Përdorim mix. Janë me përdorim mix. Pra, sa është metri katror? Pjesë janë për banesa rezidenciale, dhe ndoshta shumë më tepër 60% janë për zyra. Për zyra janë drejt. Sepse mendohet se kompanitë e njohura do vinë këtu. Ora kush i vlen? Ne kanë nevojë për këto aksira të këtyre zyrave. Ora tani do të shohim se çfarë janë. Kjo është ideja. Janë zyra. Po kush i vlen? Kush i blen? Nuk do të qanë të shitur. Si blen dot? As ti, as unë, as sekretari i tij që ta. Kush pra kush? Kush i blen? I blen pikërisht këta. Kush? O të huaj për apartamente këta do bëj Tiranë për vetë. Për zyra, për zyra. Nesër, sepse zyra nesër, qeraja e zyrës nesër, ke këto kulla të reja që po bëhen tani. Dhe që po i bien. Ha? Po i bien. Gashitar, gashitar. Thuaj kush i blen? Patjetër. Kush i blen? Janë të gjitha ata që janë shërbimtarë, shitare, shkon të blen kulla. Jo, kulla nuk të blen. Nga kush? Kulla nuk të blen qytetar. Edhe pse kanë jo mund kanë të ata jetë këtu se. Tokat rurale. Kush? Që sot janë 3 fishi i çmimit. Kulla ti blen sipërmarsit. Cilët? Sipërmarsit, cilat ata vetëm të korruptuarit e tu të dashur. Jo, cilët konkretisht? Jo vetëm të korruptuarit. Se sipërmarsit, sipërmarsit kryesor Tiranës. Sipërmarsit, se përmendet sipërmarsit të ndershëm. Jo, ka shumë sipërmarsit të ndershëm që kanë blerë edhe te kullat. Tash ti ke dëgjuar kë shumë në Tiranë që bëjnë transaksione me çanta, që bëjnë transaksione me Bitcoin, që bën transakcione me kriptomonedha. Po jo se po i bën gjithë të sipërfaqet e kullave. Në masivitet këto. Jo të gjuar. Kjo është sistemi. Jo masivitet. Është sistemi. Është një gjë teoria konspirative. Prandaj, prandaj çfarë ka shkuar ka ata me Gjerdan Flori po ndaj kërkesa për herën e sektorëve. Për të dorëtuar të bashkë të bëjnë lartë kulla, po. Prandaj dhe po miratona vetë se ka aq para sot shikohen si investim me shumë përfitim para zyra, të cilat çarkullojnë për zyra, sepse janë para zyra. Destinacion mix. Të lutem, ta kuptosh edhe ti. Nuk është masë. Tu vetëm po shtohet po zotri. Sipërfaqja në kulla vetëm po shtohet. Ata me Gjerdan e Tori, se ti u referon me shumë të drejtë. Por ti di shumë. Me shumë të drejtë. Sektori fason sot të falimenton. Ata blen për erën pak. Sektori prodhues është në krizë. Po kemi problem me shtëpi. Sektori dhe sektori dhe qeverinë tonë drejtime ti ndihmoj ata njerëz. Ta marrim sot vetëm. Keni 30 sekonda. Realiteti sot është sektori prodhues është në krizë. Pra, ja në vëshirësi, ti do blej kulla. Ti shkojnë 30 minuta. Sektori i turizmit e pam 30% i ulët shitjet sa viti ka luar. Po se në krizë turizmit, vetëm turizmit në krizë data. Po se ke turizmit në krizë. Më faqe po ndërpres. Do të shkojnë ti ogjin, jo në krizë. Që është me 6% të përshëra, a i nuk ka krizë. Më faqe po ndërpres. Do të shkojnë shqiptarë, 99% e shqiptarëve. Ke shumë të drejtë, të ketë sa më shumë sezlone publike. Ketë sa më shumë mjetise, qadra publike. Po nuk e ke krizë. Vetëm në krizë nuk e ke turizmit. Syje të oligarkëve, të lutem mos godit turizmin e atyre 41.000 familjeve që japin me qira 500 euro dita. Le të më thotë mua njëri që pas ka një person nuk e meriton i cili parati ka bërë kanë lidhur fatet e tyre dhe që shkon pa dhomë 500 euro dita çadrën e bash. Nuk ka apartament që nuk ka, se prandaj kush e ka bërë turizmin e ke më vital se ditë se para. Po nuk është kjo Shqipëria, po nuk është kjo. Ditë se para. Po nuk po nuk është kjo Shqipëria. Po ato krimi drone korrupsioni. 30 sekonda të doli 5 minuta. Nuk është. Pyeta shumë qartë. Si është e mundur që javë për javë
dhe ju e dini shumë mirë. Miratora PKT-ja disa kulla çdo javë. Po, çfarë përdorimi ka? Çfarë përdorimi ka? Që cila do shiten në miliona para kontrol. Janë në zyra të sistemit. Po, po, kush i blen? Ti për zyra ta kush? Janë dhasi kush i blen? Po jo që të gjithë të korrupt. Po kanë shitje, jo që të gjithë apo kanë shitje. Se do shiten. Se do shiten. Këtë po them. Janë të dorë të lutem përpiqen të ndërtuesi. Ndërtuesi, ti pse do të shesi? Se gjithë do të kulla të sotrit. Gjithë do të kulla. Jo, kam absolutisht. Ju demonizoj kullat. Janë shitje shpërndimi. Se ndërtuesi ka të vëllazive. 2013-2016 kam punuar në kompleksin më të bërë përgjigjin, më të veçantë për Shqipëri për zyra, që sot nuk ka. Sot vua Shqipëria për zyra. Ska zyra, mo. Zotë zoti po japi janë në te për arje për zyra ka. Si ska zyra. E bursa, jeni serios në në kushtë. Janë në kompani të uaja. I ke kompani të uaja. I ke shqiptarë në përbanesa. I ke në përbanesa. Shqiptarë sot i ke në përbanesa. Plisni kodës. Bërë një pyetje nuk është bërë një pyetje shumë bukur. Sepse do të shesë ti ndërtu si kullës do të shesë si kullën vet, apo jo? Jo, a pse në përzyra do ta mbaj? Çdo kullë, ta mbaj ta hapim me qira. Kjo ka ndodhur. Çdo kullë, me kredi. Jo, jo. Çdo po jo gjitha lutem. Po jesh gjithë çdo kullë merret me kredi. Po thua cila ka kullat Tiranës do të shpërndej. Të lutem edhe një herë, mos harro. Ne ishim njëra për Tiranë. Jo, nuk është normal. Ne ishim të njëra për Tiranë. Ne marrim për draft të kredi, jo me kredi total. Mos na kanë për draft. Jo, po ti shihni këtu. Nuk duhet ta përgjithsosh, të lutem. Nuk futet kredi në kompani ndërtimi. Ka ajo eksperjenca vet. Jo 100% e kullave janë. Jo 100% me kredi, të lutem. Mos fal, do thua një kullë me kredi. Gjithë duhet të kenë kredi. Po ti me kredi që punojnë grupe, grupe normal. Punojnë në grupe. Po thua cila? Edhe miliarderi. Tani nuk ka miliarder. Edhe miliarderi apo nuk doja më rrom askën me. Ne dim, ne njohim në ndërtuesit. Mos ke frikë. Çfarë me kredi? Po jo 100%. Jo 100%. Jo 100%. Po nuk e lejo banka. 30% kredi. Po jam dakord me ka cila mix. Po çdo miliarder ka vende ka zyra me zyrave e di se zyra ka për hotel. Edhe janë vetëm me kredi. Po nisni, ju lutem. Jo, mos i dini gati gati. Bol bol bol. I prandikuesi ndërtuesi. Inserti me kredi për censusin. Kalojmë te argumenti tjetër se nuk ka më tepër kohë. Inserti për censusin. Po shisë më një pjesë. Shqipëria ka një numër të lartë të banesave që mbahen të mbyllura. Sipas të dhënave të censit, numri arrin në 356.000 dhe nga këto janë 170.000 apartamente që qëndrojnë bosh. E megjithse ky numër mbulon të gjithë territorin e vendit, edhe në Tiranë shifra e apartamenteve të pabanuara është e konsiderueshme. Por kjo duket se nuk i ka stepur ndërtuesit. Vetëm me lejet e dhëna në 6 mujorin e partë të këti viti, është shënuar një rritje me 12% e sipërfaqes që pëndërtojt në të gjithë vendin. Ajo që vjetër e është e zvogëluar sipërfaqja e vend për ndërtim hotelesh dhe rezorte, ndërsa është rritur me 301% sipërfaqja për ndërtimin e kullave. Por teksa 33% e banesave në Shqipëri qëndrojnë të mbyllura, mbetet e paqartë se cilat janë të dhënat që shtyn ndërtuesit të shtojnë investimet në këtë sektor dhe çfarë ndikimi mund të ketë kjo situatë në industrinë e ndërtimit. Pra profesor, duhet ta ndajmë bashkë në këtë moment reflektimin. I kemi të dhënat e censit. Në total janë 1.082.529 banesa, 33% ose 356.000 banesa janë bosh, pabanuara, nga këto 170.000 apartamente janë bosh, ndërsa të pabanuara janë 186.000 shtëpi individuale, nga vitit 2011 deri në 2023 janë shtuar 70.000 banesa. Pra, kemi 170.000 apartamente bosh, ndërkohë që çmimet, siç folëm gjatë gjithë emisionit, janë rritur, mund të themi, me shifra rekord. Kemi parasysh stokun, për cilin po flasim, pra 170.000 dhe bumi ndërtimeve vazhdon akoma, pra ka edhe stok dhe bum ndërtimesh. Pyetja vazhdon mbetet në tryezë, me sa duket nuk do të marr përgjigje, pasi palët nuk ka se si të bien dakord, është afërmendës, pra kush po blen, për kë ndërtohet dhe kush po blen. Ndërkohë që kemi edhe një fakt tjetër që duhet ta hedhim në tavolinë dhe pastaj diskutim, e hedhim për diskutim popullsia, e cila vjen edhe zvoglohet sipas censit gjithmonë, të njëjtit burim, censit korrikut u zvoglua popullsia me 410.000 banor. Banesat janë shtuar. Folëm pak më parë. Vetëm në 12 vitet e fundit kemi 70.000 banesa të reja më shumë. Pse kjo kakofoni shifrash, që nuk jo, i afrohet përgjigja njëra tjetrës, dhe çfarë ndodh me këtë bum ndërtimesh? Dikush thot shumë mirë që po zhvillohet, shumë mirë që po ndërtohet. Është një kuptim mesjetar, ëh? Një kuptim mesjetar, ëh? Ne jemi në një vend të vendin tonë. Më fal.
Po, të duash shkatrosh vendin tënd, se dihet ti ekonomisti. Tani, bota e qytetruar perëndimore ka hyrë që prej kohës revolucionit industrial ne ca kohë, shumë kohë më vonë, në një botë të kontrolluar nga njeriu. Njeriu është ai që kontrollon mjedisin, natyrën, deri te ndryshimet klimatike, ë? Kështu ka rënë dakord. Bota e qytetruar përfshirë edhe e drejtuar nga shkenca dhe çdo ndërtim që shtohet do të thotë shkatrim i kësaj toke që ne kemi. Dhe në qoftë se ai ndërtim është tuar pa pasur nevojë, pa një nevojë, gjithë bota e qytetruar e konsideron një dëm të madh, një shkatrim të madh të mjedisit që se parat para janë i qarkullon preve ca të reja kurse tokën kaq kemi. Kjo është toka. 28.000 e 748 kilometra katror ka Shqipëria. Në këtë kuptim, bota qytetruar çdo gjë e matë me marrëdhënien biokapacitet, sa kapacitet ka vendi dhe gjumë mjedisore. Si jemi ne me këto raporte? Nuk maten për Shqipërinë, sepse Shqipëria është komplet jashtë loje, por ti imagjino, jemi këtu 5 njerëz të nderuar dhe një ekonomist i rëndësishëm i vendit thotë që është zhvillim, shkatrimi që nga zhvillim, të ndërtosh kohë që s'të duhet. Sepse kjo është çështja. Ne jemi duke ndërtuar kohë, sepse nëse ne duam të strehojmë popullsin, duam të bëjmë një turizëm dhe patjetër duhen infrastruktura turistike, apo duam të bëjmë biznes, edhe na u dashkan godina biznesi, zyrash, po kjo ka kuptim. Edhe kjo është e dhimbshme, edhe kjo është e dëmshme, e dëmton njësoj territorin, tokën që neve duhet t'ia trashëgojmë fëmijëve. Por sidoqoftë, të paktën është për një gjë. Edhe vim ç'a ndodh në Shqipëri? Këtë raportin biokapacitet gjurmë mjedisore në për Shqipëri nuk e di. Ditë ju them që sot bota, e gjithë bota, po konsumon dy herë më shumë të po prodhon gjurmë mjedisore, pra ndërtime, edhe tjera edhe tjera, po ndërtimi është bazë, se sa toka, planeti ka kapacitete për t'i përballuar. Sot që po flasim. Në vend për kuriozitet, në vend të parë është Qatari me 5 a quen hektar globali, quen ato, dhe ndërkohë që neve bota e ka sot mesatare 1.4, pra ndërsa ne kemi 1.4 hektar global, le të themi, biokapacitetin, neve konsumojmë, po flasë për botën, jo për Shqipërinë, ne konsumojmë mesatare 2.2-2.3. Ky është diferenca. Dhe këtë e sjell pikërisht ndërtimtaria, por edhe flukset e materialeve prasës, s'është vetëm ndërtimtaria. Ne këtu nuk po flasim vetëm që po janë shtuar 10 milionë metër katror ndërtim, por ne po flasim që janë shkatruar ca kodra, ca brek lumesh, toka në tokë, në toka e kështu për të marrë materiale, për të bërë këto kullat që edhe këto ndërtesa, qoftë edhe vilat që janë shtëpit. Tani neve Tirana, se e dëgjova edhe pak më parë, është rritur nga viti 2011 sipas censusit deri më sot vetëm 9.000 banor. Thotë censusi 2023-shit. Pra, 9.000 banor është rritur Tirana në 12 vjetë. Dakor? Thotë censusi, nuk kemi për debatë. Kush në kundër, shkojmë të censusi pastaj më vonë dhe e shojmë. Pra, është rritur 9.000 banor. Ndërsa, përfshirë deri sot që po flasim, Zoti Erjon Veliaj, administrata, jo Zoti Erjon Veliaj, ka dhënë 10 milion metra katror ndërtime, të cilat nuk janë vetëm për banim, ka dhe hoteleri. Por, rreth 8.200.000, rreth, jo fix, janë vetëm për banim. Tani, nëse ne pjestojmë 8.200.000 që ka dhënë vetëm, edhe diçka më tepër, për banim, ne na del po thuaj se për 9.000 banor të rinj, këtyre 9.000 banorve të rinj, ju kemi ndërtuar nga një shtëpi 900 metra katror se cilit. Qartë. Duke e shumëzuar me 4, si është një famë, 3.9 e kemi ne mesatare, po 4 për të rrumbulla kosur, le të themi 900 metra her 4, i bje dikute 3.600 e zvogëllojmë prak, e bëjmë 3.000. Do më thënë, një familje shqiptare që ka ardhë në Tiranë në këto 12 vjetë, 13 vjetë, ku një pjesë e madhe ka qenë Zoti Veliaj në pushtet, prandaj tash administrata, i kemi ndërtuar një shtëpi 3.000 ca metra. Tani, në qofë se ndo njëri nga ne ka shtëpin 3.500 metra, ma foni ta di. Pra,
Ky është dëmi, ky është shqetësimi real, nuk është shqetësimi, a kanë 100 euro, a 100 milion, a 300 milion, da erdhën euro, pa diskutim, vetë fakt, vetë ky fakt e demaskon që neve jemi të punua me parat të pista, sepse vetëm parat e pista mund të hidhen, ose mund të gjenerohen, se ja, 9.000 veta kemi, e thotin stati. 10.000 milion metrë katrore, e thot prap i stati, janë gjitha shifrat shtetit të. Unë me këtë 9.000 janë dakord, por nuk ka rëndësi çka mendoj unë. Këtë thot i stati në matjen e census të vitit të kaluar. Pra, ne jemi duke shkatuar edhe jep. Të lutem ta mbaroj, të dua shumë me le të flas. Sepse nuk do flas. Është raundi i fundit. Nuk do flas më. Pra, ne po kush është mesatarja europiane, më thoni ju? Mesatarja europiane është 30 metra për katror banim për çdo europian. Ne këtë nivel e kemi arritur në vitin 2012. Në vitin 2012, Tirana, jo rrethet, e kishte fiks 30 metra, kur është bërë plan, u ja bërë ato logaritjet e planit regulus të vitit të administratës Basha, na ka dalë 30 metra katror. Ashtë e kishim, do ishim në nivelin europian. Neve nuk kemi ndetur aty. Ne kemi ndërtuar dhe 10 milion, po qa do të thotë që ja temi qytetarve? Do të thotë që është ndërtuar 5 herë Tirana në vitin 91, që nga koha e Xhamis, kur 1700 a 1800, dhe deri në vitin 91, janë ndërtuar 2 milion metrë katror në Tiranë, në banim. Zoti Velia i vetëm, në këto 6 vitet e fundit, apo 7 vitet e fundit, ka ndërtuar 5 herë sa Tirana për banim, që ta kuptoj njështë tjetë e thjeshtë. Pra ne banonim në 2 milion metrë katror, sot banojmë, sigurisht Tirana është rritur, por nuk është rritur 5 herë. Me gjithë të kjo nuk ujmë, se nuk dalim më. Pra, zhvidhi, atë që quajnë ekonomistën, unë nuk i më faj, se ka kanë thënë dhe ekonomistët tjere, ka thënë Zoti Ameta, e kanë dëgjuar, e ka thënë Zoti Malaj, që është një ekonomist i madh, zhvillim i madh të shkatroke mjedisin, natyrën, atë që ne do t'i trashgojmë të ardhmen fëmijëve. Edhe do ta mbyllim ciklin e jetës në tokë edhe për një 20 vjet, pse? Sepse ca njerëz duhet të bëjnë ca miliona euro, ca miliarde euro, do të kemi kulla, thotë se është e jashme. Ndërkohë që ju garantoj unë që ka të paktën 40 vjet që në gjithë në botën perëndimore kullat i neverisin. I neverisin, ka qytete që gjejnë para ti prishin kullat, sidomos ato moderniset e shekullit e viteve pas 50, që edhe aty të ndërtojnë një arkitektur ose një urbanistik neo tradicionist. E mbyllim për të tënë, kjo është e kishim e madhe, që po i bëjmë. Po shkatrojmë vëndin, teritorin, por pas një përfitim, për të ngrënë ca para më shumë. Do më thënë, nuk do amë dy përzoa, do amë tre. Unë jam keni nga një minusë e cili se duhet ambyllë. Atëherë, kemi një treg të shtëmbruar, një rriti artificiale, të shmive të apartamente, qëfar për ndodhë, dhe qëfar do ndodhë. Bëni një parashikim se njerëzit të duhet ndinë. Duhet të blenë, duhet shesin. Ata e minuti, 60 sekundet. 10 sekundet e para. Nuk kemi një treg të deformuar, kemi një treg në zhvillim, se ndryshe ata të kuaj që janë 27% më shumë se 1/4, nuk do të hidhni kot parat e tyre, nuk janë shmendur. Që të mos i besojnë në tregu të real estate shqiptar. Mund të ndëpres një sekonda? Akoma dhe më shumë, unë des për debat. Edhe pse jemi në fakultat e fundit. Je dakord ti që me që ka vica tua që blejnë, që janë 30% e pashtë e raporti, një sekundë të mbaroj, të shkatrojmë atë dheun e fëmijëve tanë. Nuk po e shkatrojmë. Jo, po të pyes, ti më thek të përgjigje, pasaj s'ka probleme interpretatës e cilive. Të mos e shkatrojmë. Të mos vetëm e betonizojmë, po krasë apartamenteve të reja, së shtojmë gjelbërimi. Ok, e mora, qytetarët që doni të digjonin e kuptuan. Sigurisht. Vazhdo. Pra, askusht nuk është kundër zhvillimit. Në këtë kuptim, e përshëndes zhvillimin, por ama, jam shumë dakord me shqetësimin e Gentianit, eni, zhvillim të situashën me dimensionet e dura. Pra, në qofë se ti sot zjerë 10 milion metra katror, ndërko, duhet them edhe këtë tjetër, sepse kryesorja e kësaj bisede me ty sot është cilat janë arsyet që mbajnë këtë çmim kaq të lartë, dhe që do të jetë akoma dhe më i lartë dhe në vitet e ardhshme. Është turizmi, është oferta e turizve sidomos të huaj, është oferta e emigrantëve që gjithnjëherë më shumë kanë më shumë kapitale për të investuar, për të bler apartamentin e ëndrrës dhe do vazhdojnë ta bëjnë. Mos haro, do kesh aeroportin e Vlorës. Nuk ke idenë se pas marsit apo prillit të 2025-ës qëfar do të ndodhi këtu me real estate-in. Të ndodhë në Bregdet, po edhe në Tiranën tonë, të dashur,
do të ketë shumë të tepër kërkesa. Prandaj të jemi optimistë, ta shohim godinë si plot. Të jemi optimistë, mos shqetësohen, të mos shqetësohen që të shqetësohemi me të drejtë, por duke qenë optimist, duke parë godinë gjithë si plot. Do të bëhet çmimi i pasurisë spaluajtshme? Shikoj, së pari, gjithë të tërë jemi pro zhvillimit, por jemi pro atij zhvillimi i cili bazohet vetëm në themelet shëndosha dhe të lishmërisë. Çdo lloj sektori, përfshirë edhe sektorin e ndërtimit, nëse ai bazohet në një pjesë të saj në financimin i financuar nga para dyshimta, ato thjesht shkatrojnë sektorin. Shkatrojnë sektorin, po shkatrojnë dhe ekonominë. Se janë dy aspekte, është aspekti ekonomiko-financiar, i cili shkatron konkurrencën e lirë dhe ndershme, se bën që Doriani, që është maskaraj, të mbizotërojë mbi Fatosin që është i ndershëm, dhe ta shtypi biznesmenin e ndershëm, duke vrarë konkurrencën e lirë ndershme, po është edhe aspekti social. Se ne këtu flasim si janë ndërtuar kullat, kush i ka bler kullat, si janë ndërtuar tonë me çfarë parash janë ndërtuar, pas aspekti social, ta njerëz që jetojnë, çfarë shërbime, çfarë qytete jetojnë. Në çfarë shkolla do të çojnë fëmijët e tyre? Në çfarë çerdhe dhe kopshte çojnë fëmijët e tyre? Në çfarë trafiku do kalojnë ata ditën e tyre? Ku janë hapësirat e gjelbërta? Trafiku mos ku është uji dhe shërbimet që do të marrin ata? Pra po ta marrësh zhvillimin në Tiranë i sektorit të ndërtimit, pra fluksi i madh i ndërtimeve, nuk ka hecur krahu për krahu me rritjen e shërbimeve në secilën zonë që është ndërtuar. Dhe prandaj ti ke sot që Tirana ka mbi 60.000 fëmijë në moshë të çerdhe dhe kopshte. Dhe ka qenë dhe kopshë publike hapësirë vetëm për 12.000 fëmijë. Nuk ishte kjo gjasë në kohën e Verhoxhës. Dhe kohën e Verhoxhës në Tiranë, jam lideri në Tiranë, vetë time kisha në qenë dhe kopshë shtetërore, të atyre asë private nuk ishte. Kurse sot 1 në 5.000, edhe kjo ka ardhë nga fluksin ndërtimeve pa kriterë, të cilat përsëris dhe njerë, ndërtimi pa tjetër është sektor në cilë do të mbështetur, por e do të mbështetur vetë të tiju në kolonat e lishmërisë dhe parate pasta, parate pista, nëse kam dy të i rjetë të levojshme. Që me ndohet vetë për bëtuar kula dhe në shkolla dhe shërbime. Të lutëm, profesor, lutëm. Atyre, thirrja parë, si bëjnë nga kjo studi, është ju lutëm qeverisë premtimin që ka thënë brenda shtatorit të fillojmë rivlerësimin sësh. Jemi duke prit me dëmëzëshpëri. Së dyti, ju bajthirë gjithë emigrantve që kanë një banes të mbyllur, shpi, vilë, gazonire, dyqen qakat, ti drejtorën dhe të vejnë në eficiens, bukin të japin të shesi, të vejnë në punë. Së treti, ju bajthirë bankave të tjenë ma besu se në i first buyer kush është duke bleni shpi. Bojë të tire qeverisë, mos korruptohet që të jetë i parë në tim, bojë të tire qeverisë, të kontrolojë kufi, së të të milion e euro për dim, bojë të tire qeverisë, bojë të tire, bojë të tire qeverisë, bojë të tire qeverisë, bojë të tire qeverisë të marri masat, fatos të lutëm, bojë tjetë të tire, bojë tjetë të tire, bojë tjetë të tire, e vërteta është që edhe nga raportet, edhe nga raportet e Bankës Shqipërisë, institucion që ne besojmë tregu pasurive paluajtshme, gjithë çmimet do të kenë trend rritës, nuk do të kenë këtë trend që kanë pasur vitet më përpara, pra ka një stabilizim tashmë. Gjithçisi duhet ta kuptojnë që nuk ka më një rritje dyshifrore nga viti në vit. E vërteta është që Tirana është më apo jo, do ketë ulje drastike. Nuk do ketë ulje drastike, por nuk ka më ritme 12-15. Ka një stabilizim, ka një maturim tregu. Kjo qoftë edhe për shkak të mungesës së vullnetit për rivlerësimin. Pra kryeministri ka thënë do bën fund shtatorit, ministri i financave nuk po e ndjek dot kryeministrin në atë që ka thënë. E dyta është ta mbaroj. E dyta është mendoj që Tirana është shumë më mirë se çka gjën. Por fatkeqësisht shqiptarët sipas Eurostatit jetojnë ngushtë. Një shqiptar ka 0.9 dhomë dispozicion. Në Perëndim, në Perëndim ku ne duam të vemi ka 1.6 dhoma për banor, për familje. Kështu që patjetër që qyteti duhet zhvillohet, ndoshta dhe duhet të rivitalizohet, por pashkaktuar të këtë okay. Tiranës. Nuk kam pashkaktuar ato fotografinë e Tiranës. Ka qenë më keq, ka qenë më keq. Po Tirana është një provokacion e Tirana. Çiko dy kuptim. Tirana ka 1 milion ndërtimi. Ja, ne ishit me mua te Eliti ka Shervada. Tirana po ta çoli. Piperia Gjoka. Tirana është policentrike. Sot Tirana është policentrike, nuk ka qenë kurrë.